Përshëndetje të nderuar shikues, kjo është emisioni Kosova Today, mirë se takohemi edhe sot me Pjotr Rrëfime, intervista e lidhjes të drejtë për drejta. Do të jemi bashkë për 2 orë të tëra, e do diskutojmë aktualitetet të ndryshme nga vendi jonë, gjithashtu nga rajoni. Po, në blokun e parë do të flasim për një rast tronditës që ka ndodhur 2 ditë më parë në Kosovë. Një vajzë 13 vjeçare nga Malisheva është dhunuar nga 2 të rritur. Një foshnje ka lindur 6 muaj më parë me 2 gjinin në ÇKK. Si cilat janë procedurat e trajnimit të saj? Do të kuptojmë më shumë rreth në bazë të rrëfimit të prindit të saj. Do të rikthejmë edhe një vrasje të para 2 vjetëve në Pej. Elvis Mekaj u vra me thik e Dorasi u dënua me vetëm 10 vite. Si u përfshi Radojçiq dhe një shqiptar i Maqedonisë në sulmin terrorist në Austri, do të flasim në pjesën e 4 të emisionit me mikun ton Bedri Elezi. Ndërkohë në blokun e fundit do të flasim për botoksin, është ende trend apo po kthehet në trend eliminimi i botoksit. Me këtë pjesë do e mbyllim edhe edicionin e sotëm. Shihemi pas pak. Rikthehemi në blokun e radhës të Kosova Today. Një rast tronditës ka ndodhur dje në Kosovë. Një vajzë 13 vjeçare nga Malisheva është dënuar nga 2 të rritur. E mitura u gjet në një fshat të Drenosit disa orë pasi u raportua zhdukur. 2 të dyshuarit, njëri 20 vjeçar e tjetri 37 vjeçar, tashmë janë të arrestuar. Për këtë rast dhe fenomenin të dhunimit të miturave në Kosovë do të flasim me sociologën Flaka Ajmeri. Përshëndetje zonja Flaka. Përshëndetje. Gjithashtu me kolegën tonë gazetare nga Sinjali Alberta Hyseni. Përshëndetje Alberta. Përshëndetje. Ndërkohë do të kemi edhe një linjë telefonike me drejtorin e qendrës për punë sociale në Malisheva, Shqipëron Berisha. Atëherë fillimisht i rikthehemi bisedën studio. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Përshëndetje, mirë se. Alberta, më që e ke mbuluar këtë lajm fillimisht na thuaj prej nga ishte dyshuara e mitur. Në fakt mitur në këtë rast dhe a shkoj si mësafire në Malisheva, po shka ndodhë? Si pas informacionën të para, rasi është denoncuar prej një familjarit të vajzës së mitur, pra 13 vjeçares. Informacionën që ka sinjali është shtëpia saj është në një fshat të Malisheves, mirë po për mbrojtje të detajeve që mos të zbulohet identiteti i viktimës apo familjes së saj, po e themi vetëm në Malishev. Si pas informacioneve tona janë këto, mirë po për shkak se rasi tashmë ka kaluar në prokurorinë themelore në Pej, ka mundësi që ndoshta prej ardhja e saj, është prej Pejës, mirë po jeton në Malishev, apo detaje tjera që ende nuk janë bërë të ditura. A ka dalë ende ndë një raport zyrtar prej policisë, pasi që vetëm është u trajtu rasti, edhe qysh po trajtohet kjo rast deri tash? Realisht, policia është pak e çuditshme, ndonë se pa deshme para gjyku se çfarë ka ndodhur në raportin e djeshëm, 24 orësh, ka njoftu që është gjetur vajza e raportuar e zhdukur, e shëtruar nga 2 meshkuj. Mirë po nuk janë dhënë detaje tjera se çfarë ka ndodhur gjatë periudhës kur vajza ka qenë me 2 personat e dyshuar. Pastaj, pasi kemi raportu, pra Gazeta Sinjali pasi ka raportu, është zbulu se vajza ka qenë me 2 personat, me cilë dyshohet se është kryer akti i dhunimit. A dihet ndonjë kronologji e ngjarjes, të marr parasysh se vajza thotë se ka qenë mysafir dikon, pastaj e ka braktisur shtëpinë dhe është gjetur të nesërmen. A dihet në format se çysh ka komunikuar me këta persona, nëse është rrëmbyer apo është mashtruar, çysh ka ardhur deri te zhdukja e saj? Sipas informacioneve që i ka sinjalit, cilat po i zbuloj disa prej tyre tash për herë të parë, është se pra rasti nuk është denoncuar nga prindërit e saj, por nga një familjar tjetër. Edhe në momentin që është denoncu, ka qenë 10 marsi në mbrëmje. Dyshimet e tyre, gjatë deklaratave që i kanë dhënë polici, ka qenë se vajza ka qenë në komunikim me një person tjetër. Mirë po nuk dihet nëse është njëri nga këta. Po, nëse është njëri prej të dyshuarve. Pra në rrjetet sociale, vajza ka pasur komunikim me një person. Pastaj rreth orës 18 mbrëmje është denoncuar rasti, edhe posa është denoncuar rasti policia është aktivizuar, ka ndërmarrë veprimet e nevojshme, edhe në 11 mars
Mesnat, pra me njëherë në orë të para të 19 marsit, është gjetur vajza bashkë me dy të dyshuarit në një shtëpi në Lapushnik të Drenasit. Duhet ta cekim që nuk dihet nëse personat e dyshuar kanë ndonjë lidhje familjare apo shtëpia ku është gjetur është pronë ndonjërit prej tyre, për shkak se vetëm janë gjetur aty dhe tash për tash nuk ka asnjë detaj tjetër se çka ka ndodhur. Mirpo, ajo që dihet është se vajza ka qenë pra për rreth 7 orë zhdukur. Gjatë kësaj periude, dyshohet se është kryer akti i dhunimit. Flaka, si fenomen, po na përsëritet në fatkeqësisht tek të miturat, ku po dështojmë? Tek familja, shteti, ku është gabimi? Mu më shqetëson pavarësisht pse ndoshta mendoj njerëz që është dikon apo dikon tjetër, sepse këtu është një shkputje e hollkave zinxhirore të përgjithësisë të filluar në familje, institucione shkollore, edukative, masneje dhe të siguria shtetërore këmëtare, ku ne pavarësisht a dalim e shkun shkoll, a dalim e shkun shqitore, apo edhe gjindemi të një familjar juni dikon, ne të pak të në tjemi të sigur. Të shtë, une kuptoj që ta është dikush mundet me thonë që policia nuk të rrenë në mëra pas e ti nga shkanë, mirë po kërkim të bëjmë me mosha në dalem, për shembull, kanë 37 vjeqar dhe 20 vjeqar, dhe një emitur 13 vjeqare. Na bënd të kuptojmë që këtu nuk është diçka e thjesht, apo burim i asoj që ka ndodhë aty për aty, mirë po këtu është një qështje e cila ndoshta është doshtë monitoruat me kohët të tona, e aqë më pak nëse vetë se ka ndodhë në rjetës sociale qofë ndo një biseda, apo sepse ajo dhe gjatë biseda ka pos mundësi të manipuluat, të kërcnohet, apo edhe të shantazhohet, dhe detyrimisht mundet me ju përgjigj çfarë do thirrje të atyre abuzuesve, në këtë rast të dhunuesve, sepse ende po flasim për dyshime. Mirë po si fenomen na si shoqëni, po më duket që pavarësisht pse po thirrme në edukimin e hershëm të fëmijëve në secilën fushë, atëherë po çalojmë edhe në edukimin e dukurive negative. O, në fakt ky përdorim i rrjeteve sociale, nuk dini cila është metoda e duhur të bëjmë trajnimin apo edhe edukimin e njerëzve, sepse ajo është një farë vetë edukimi, sepse të merë ajo... Ka dy anë të medaljes rjetët sociale. Dhe zakonisht ta njerëz duke se po i përdorin pikrisht rjetët sociale si formë peshkimi të këtë miturat. Janë pikrisht rjetët sociale ku ata po ja mundësojnë që gjitha dukurit negative të manipulohen për mes rjetëve sociale. Albert, ta më duke të kishtë dhe që ka shumë? Biseda ku dyshohet se zhvilluar mes vajzës dhe personin fjallë që prap nuk po themi që është ndë njëri prej personave të dyshuar në Snapchat. Edhe gjatë edhim që në Snapchat është mundësia me u fshi biseda, nuk dihet se kush është personin ndonë se logaria ose username mundet me dërgu drejt një drejtimi që mundet me qenë falso ose personin në fjallë, për shkak se se cili duhet me apë një logari me dhënat e tëre. Mirë po edhim që ajo që kanë dhënë deklarata familjare të e viktimës, është se nuk kanë arritur në telefonin e saj të gjejnë asgjë, përshkak se pra mes tyre kam pasur një konflikt para se vajza të largohet nga shtëpia. Mes vajzës dhe familjarëve të saj, përshkak se nga jo që dim ne, pra po themi që nuk është vërtetuar, mirë po vetëm në bazë të informacioneve të para, dëshmive të personave që e kanë denoncuar rastin, pra të ankuzve, është që para hetuzve policor kanë deklaruar se kanë zënë vajzën me një person duke bisedu, bisedat jam shirë dhe aty si që duket edhe ka lindë konflikti që ka pasu pasaj edhe medalje në vajzës nga shtëpia, edhe pse nuk dijet nëse familjarët, pra nuk dijet akoma nëse vajza ka dalë posa me njëherë është denoncu rasi, posa ka dalë ajo, apo ka qenë shajnë revolte dhe largimi i vajzës se duket se ka pasur aprovimin nga prindrit në të rast. Mirë, po në rastet e tila është mënyra më e paduhur të me uqos një të miturë në mënyrën agresive apo të parandalimit në mënyrën e dhonshme. Sepse automatikisht të nësa e s'kam largu prej shpis, të nuk mund është me ndalu me bo veprimet të tila. Në qëfar do forma, nëse nuk e ka telefonin, nesra kur del shkull mundet me taku ose qysh ka ndodhë
me u largu krejt pe shtëpis, nuk po du me hudh në faj në familjen e saj, apo të dikush i cili mund të ngarkohet pa e ditur detajet, mirë po po flasëm si fenomen se këna ku po dështojmë. Atëherë, nëse na nuk muj me indalu telefonat e fëmijët e tonë, muj me i kontrolu. Mirë po dhe mënyrën e kontrolit kur ta bojmë në atë mënyrë që fëmijët jenë të hapun të diskutojnë me ne, me prendrit, qoftë edhe me kujdesort ligjor të tyre, apo kush do tjetër i cili i mbikëqyr. Po si do duhet vepronin të zëm prendrit e vajzës? Rast nëse që ndronë tenza se ata shkanë qenë pajtimit. Është shumë e rëndë, për shembull, nëse ti një vajzë 13 vjeçare, ze duke biseduar, sidomos biseda që përkosin gjuhës seksuale apo edhe aso intime, ku ajo dhe mund të shantazhohet. Mirë po, ti nuk e ke luksin të humbësh një fëmijë apo një të mitur në këtë rast, pavarësisht revoltës që mundesh me pas, ndoshta është mirë me një gjuhë shumë atë butë, me ju qasë, me bisedu, nëse ka ndodhë diçka, është shumë mirë që ti me trajtu në rafshë dhe për me pas informacion ma të qasë. Në parimi kriju ato urat e komunikimit. Jo, gjithë prindë, se tash mirë, po në rastet të caktume, nëse një prind i atakon fëmijës me një gjuhë të dhënshme, automatikisht që nuk mund të ketë bashkëpunim edhe rastet e tilla do të shpeshtohen. Ndoshta ju, pse ndodhin, tash ndodhin ma pak edhe nuk ndodhin, mirë po raportimet, apo si të themi veprimet e tila të vojza dolin nga shpia, mirë po është rrezikshme nëse ka bisedu me një djalë në telefon apo me këndë tjetër, ajo është gjetur, dyshuar se është gjetur me dy të tjerë. Dhe më thonë, ma jo ka mund të abuzohet nga një person, mirë për personi dytë, qka ka mund të shkaktoj, pasaj rastet e dhunimeve janë shumë të ndjashme dhe nuk guxojmë t'i marrim namë me qetësi, sepse është dhunë e dy tre fesht, është një krem i cili për mua personalisht në rrofshin tim profesional e shoh shumë tron, sepse le pasoja se trauma, dëmi i cili është i pariparushëm, mirë po edhe gjatë gjithë jetës e cila e mund të përcjell, të shkakton një pasiguri. Pas edhe mund të ahubësh hapin për gjithmonë. Sigurisht që po. Kur jemi të fenomeni, Albirta ju i përcjallin kryesisht edhe këtu kronikën e zezë, cili ven ose cili rajon i Kosovës është maj prikun prej fenomenit në cilin po flasim? Raset që më shpesht i raportojmë janë rafshë Dugagjinit, pra kryesisht Prizren, Gjakov, Pej, Istok, Li, nuk përdu me thonë që në bende tjera nuk ndodhin, mirë po kryesisht Burimi, Zanafila është, fillon do shtaktusin këtë ras në Malishev dhe ka përfundu në Drenas. Që pra po them që nuk djetë përshkak se ne mundëme meri si janë vëmendje rasen 11 vjeqares, personat kanë qenë persona të vendeve të ndryshme, mirë po që kanë bashkëpunu, kanë qenë pra grupe kriminale që kanë bashkëpunu gjithë për me ndihmu nëse muj me thonë në planin për me keshrajtu një vajtë mitun si që ka qenë rasen 11 vjeqares jashtë zakonisht rënditës. Kështu që kryesisht janë në rajonin e Dugagjinit, mirë po duke më zhlonohana edhe qytetet e tjera. A lidhët kjo edhe me mentalitetin e këtyn rajoneve, zonja Floka? Pa desh me paradjiku. Pa desh me paradjiku. Pa kjo kjera ka rranë sy edhe neve, dhe me shka si ta bënëm këtë pytje, sepse duke qenë, duke u marë vazhdimisht në këto tema, nuk është se s'na ka rranë sy. Sigurisht që ka të bëjë mentaliteti, edhe ajo mendësia ende e byllur e kufizume, ku gjithë shka mund të monitorohet e del pasaj prej kontrole gjithë shka. Duhet zhvishemi nga ajë sistemi patriarkale dhe përparësia e gjinisë të kondër të jetë dominuse, sepse pasojat masni mund të janë të ndryshme në fenomenit të ndryshme. Nëse shumë si target edhe në veprat të tjera apo në rastet të tjera, së domos të vrasjeve apo keshtrajtimeve janë po a i rajon, ndoshta përshka këtë mentalitetit edhe asoj këmgullësis cilën gjitha gjonat të ndojnë të zgjidhin në aspektin më private juat zyrtar, që nuk preashtu të mundësia që dikun tjetër mund njësë problemi edhe dikon tjetër të përfundoj, pasaj të identifikohet një rajon tjetër. Mirë po si fenomen duhet luftohet në gjdo cep të Republikës Kosovës, mirë po paja nashkalu edhe rajonin e gjërë botën, sepse aktet e dhunimeve jënë të pa falshme. Po trajtimi i tyre, besoj që shumë a serioz në botë, që ka ka ndodhë me rastet që i kena
trajtu deri ashtu dhunimit. A kine informacion nëse dikush është dënuar an për këtë vepër? Po, përpara se ta marrim përgjigjen Alberta kërkoj ndjesë. Në linjë telefonike kemi drejtorin e qendrës për punë sociale Malishef Shqipron Berishën, i cili është duke na pritur. Kërkoj ndjesë vetëm t'ja kaloj linjën shpejt. Përshëndetje zotri Berisha. Të faleminderit shumë që u lidhe me ne. Mund na thuash më trejat lidhur me rastin për cilin edhe jemi duke folur këtu, pra rastin e të miturës 13 vjeçare? Po. Si u njoftuat ju si qendër për punë sociale për të rast? Kur e morët lajmin? Ne në dopë të e më vajtë, në marshë jemi njërë në kurës një atë rrë dhe i të të tonë, jemi njoftuar në ora e stacionit policisë Malishej. Është një rast të shumë, është të dhuar një vojzë dhe mushës 14 vjeqare. Pasi ne kemi morë informacionin, kemi kontaktuar zyrtarin e organit kujdestarish, që kemi përgjegjës për kujdestari që bojmë natën, ka dalë në vendin e ngjarjes, dhe më thonë stacionin e policisë Malishev, edhe ka marrë pjesë gjatë deklarimit të të miturës. Jeni vazhdoni të jeni në linjë, zotri Berisha? Pas i kanë marrë deklaratën, stacionin e policisë Malishev i kanë njoftuar prokurorinë e shtetit, dhe jenë morë me egzaminimin e me të tjeshëm. Pas kësaj, duke posë parasysh se Mitra në fjollë jetën me nome me sajnë dhe një kartë të komunës Deçanit, ne i kemi bo shkresë që pësës Deçan e kemi njoftuar lidhë me rostin dhe kemi kërkua nga ona atyre që të trajtuat në mënyrë të më njëhershme dhe të mirët me rostin pa neglijenca. Keni informacione nëse është deklaruar nëna e së miturës, a kam pasur ndo një zëng para prakisht me vajzën, cilë është arsyeja që ajo iku nga shtëpia dhe shkojt e këto afrimit? Zakonisht, si pas informacione që kemë dhe deklarata familjove, aja zakonisht vikin dhe vjen tek agjallorët e saj në fshatin Drenës, në komunë Malisheves. A kanë qenë prindrit e ndama, po cilë ka qenë arsyeja pse vajza ka jetuar vetëm me nënën? Babaj nuk jetën, nërso nëna është tek familja saj në fshatë Deçanit. Pse shkoj vajza në Lapushne, ka ka në një informacion? Pas saj, ka fulin tiktak me dhunusit dhe jenë shku kanë morë, kanë shku që atje, se ka dita saj e ku është të shku. Folur me njerën nga ta, a? Jo. Dhe thështë se vajza nuk i ka ditë se e presin dy persona ose diska atyre. Jo, nuk i ka ditë. Konfirmu se në qëfar platforme kanë kontaktu me vajzën? Dhe së pas deklaratës kuptuot Mitrës, kanë thonë që në TikTok kanë fillu biseda. TikTok? Në TikTok? Po. Qka deni ma shumë për kronologjinë në gjarës? Në basë të asaj që keni ledzu dhe asaj që deni? Por dhe dhe hem falë. Ma shumë lidhje me kronologjinë e ngjarjes. Do thotë janë taku në TikTok, kanë vazhdu bisedat, pastaj si ka rrjedh krejt muhabeti. A ka ditë vajza para prakisht se ku po shkon? Jo, nuk e ka ditë. Do thotë... Që t'jemi t'kjarë, do thotë vajza ka bisedu me njerin nga personat në rrjetet sociale dhe pastaj është takuar me personin tjetër. Po. Okej, atëherë, nësë s'keni diçka më shtu, jo... Po, cili ka qenë trajtimi që i keni bërë nga qendra për punë sociale ndaj vajzës? Qendra për punë sociale përveç që ka qenë 5 mars gjatë intervistës, më nuk ka është morë, përshkak se kanë morë prokuroria, policia dhe janë morë organat tjera përshkak të egzaminimeve mjekësure. Uar, ju si ka qenë... Edhe nasë qendrës të përshkua më herët, kemi rekonat sociale. Ku është momentalë është vajza? Keni informacion se ku është? Momentalë është vajza është të kë nona asaj në një fshatë të Deçanit. Edhe, keni informacion se si pëtë rajtojtë kjo rast aktualisht prej policisë? Prej policisë jënë të në mërë me rastin. Të rajtojtë të mirë edhe ashtë i përpresmi përgjigjen nga onë atyre. Dhe një pytje për fundë, a keni takuar ju personalisht vajzën? Ju, ka qenë zyrtari që kemi kujdestari që bojme së organ kujdestari.
zyrtari i qendrës sociale, dhe më thonë është taku. Kolegja juaj, si është gjendja e sëmiturës? Po normal, kërësa në gjurë, mirë është setsu me përshka aksidatës që ka ndodhi, gjithë shkaj ka ardhe pa pritur. Faleminderit shumë, zotri Berisha, për gjitha këto informacione që na i sole. No problem, në pafshim. Jemi në kontakt për më trejat atje. Alberta, si që ishim të diskutua, apo të më ndërlidhë dhe shka, apo më bëpitë? Para prakesh, para se më artu, bisedova me krye prokurorin e prokurorisë themelore në Peja, Gjim Kurmehaj, i cili na njoftoi që realisht prokuroria themelore në Gjakov ka kërku që rasti është me Pejën, me gjas për shkak sa i lidhjes dhe qanë Pejë që akoma nuk është e qartë, edhe rasti pra tash është lënda në prokurorin themelore në Pejë. Krye prokurori tha që vajza ende nuk është dërgu për egzaminime ginekologjike, ajo ka marrë tretman mjekësor gjatë ditës djeshme, mirë po për egzaminime ginekologjike cilat na të regojnë edhe rezultate për aktin e dhunimit dhe për detaje tjera, akoma nuk është bërë. Por, në lexova një artikull që janë bërë egzaminimet tila. Egzaminimet janë bërë vetëm për tretman mjekësor. Akoma, pra vetëm është dhënë urdhri për ndaljen policor nga prokurori i shtetit në Gjakov, dhe pasaj lënda nga hetimet rajonale në policinë rajonale në Gjakov, ka kalu në prokurorin themelore në Pejë, dhe brenda fati ligjor prokurori tha që shumë shpejt do ta bëjnë edhe kërkesën për masën e sigurisë, siç ndodh rëndom në rastet kësaj natyre. Masa është ajo e paraburgimit, pastaj pasit merët vendimi prej gjykatës, sigurisht edhe prokuroria do t'i intervistoj dy të dyshuarit lidhur me rastin, që akoma nuk e dim nëse kanë ndonjë lidhje familjare, janë miq apo diçka, për shkak se dhe mosha nuk është shumë e afërt. Nëse mund të themi miq 20-22 vjeçar, po është një dallim. 37 vjeçar është njëri prej tyre dhe vetëm 20 vjeçar i dyshuarit tjetër. Kur flasim, i kuptum disa faktorë që të mund me na ndodhë, me na dërgu deri të këto, akte. E para ke krimi urave të komunikimit për në fëmi, e dyta ke kontrolimi rjetëve sociale ose telefona në përgjithësi. Po a mendojnë se një faktor tjetër është edhe vetë gjykimi që e marin eksponentët cilët i bojnë këto akte, ndoshta që nuk trajtojnë me shumë seriositet dhe nuk e marin gjykimin e merituar, dënimin e merituar. Realisht, mendoj që kjo është shumë e rëndësishme për shkak se po ndërlidhen prapë të rastin 19 vjeçares, atë rasti është zbulu pikrisht prej gazetës Sinjali. Pra kanë kalu disa ditë, data kur dyshohet se është kryer akti fillimisht edhe data kur është raportuar i ka 2 ose 3 ditë. Pra policia nuk ka njoftuar fare, për rastin si që është kritiku policia Kosovës, që në këtë rasht s'po du me paragjyku nëse kam vepru njëjt, po prapo e them nëse vajza është gjetë me dy persona të dyshuar dhe urdhri për ndaljem është dhënë për ta, atëherë si që ndodhë në rastet tjera, të pak të në policia duhet me tregu cila është vepra penali për cile dy persona që janë, kanë qenë bashkë me vajzën dyshon. Jemi të folë për një vajzë të mitur, edhe rrjedhimisht ngritën dyshimet nëse ka të bëjë me keqrajtim fizik, psikik, apo edhe në këtë rast që është më e keqja, keqrajtim seksual. Pra gjithçka lidhet edhe me trajtimin, mirë po dua ta përmend për shkak se për ka ana profesionale, media shpesh kritikohen për raportime të rasteve të tilla, po duke raportu për raste të tilla, duke i zbulu, po dalin edhe detaje të tjera më të rënditse dhe po zbulohen edhe raste të tjera, pra po e them siç është rasti i 19 vjeçares. Sonja Floga, si ndikojnë këto raste raportimi të në shoqëri, a sensibilizon? Zon masën, po gjithashtu edhe i çorton edhe traumatizon në një formë. Unë e kujtoj rastin 19 vjeçares që ka qenë shumë shokues për shkak numrit të madh personave të cilët kanë abuzuar dhe kanë ka dhënu me atë vajzën, që ka qenë një shok sidomos për prindrit, sepse ti fëmin mund ta lësh të lirë në rrugë për t'i kryer obligimet e tij qoftë shkollës apo të tjera, e mund të përfundoj në duart e abuzuesve, është mjaftueshëm e rënë, mirë po unë jam pro raportimit të rasteve të tilla, sepse ndodh një sensibilizim edhe ndodh një raportim, vetësohet shoqëria që kujdo qoftë, edhe nëse tenton me i ndodh një gjë e tillë, duhet të raportohet, jo të lëm të tejkalohet, sa pastaj nëse ne lëm të tejkalohet, ne krijojmë një rrugë tjetër për ata abuzus, mirë po duhet trajtohen me qetësi, duhet trajtohen duke po thelbin e problemit, mu po më shqetson
fakti që vajza ka jetu vetëm me nënën, edhe në mentalitetin tonë që njerëz cilë konsiderohen të pambrujtën edhe janë malet të qasëshëm për të abuzuar, pa dosh me ullë fuqin një femre që mund tjetë e zonja e vetës, mirë po në këtë rast ajo si e mitën, si 13 vjeqore, karshi forcëve fizike, sepse shpeshar po ngatruhen këtu të drejtat edhe barazia fizike cila mund tjetë mes një gruaj edhe një burri. E ajo 13 vjeqore e gjorë as nuk mund të vetë mbruhet në kur atakot qoftë edhe me një moshkull e lima të atakot saj, lirema... me dy burra që kanë shumë dalimet të mdoja në mosh. Atëherë raportimet tjenë edhe inkurajës se cilit të raportoj, mirë po jo edhe të mbetën në heshtje, mirë jo edhe mos të trajtojnë apo mos të bisedojnë, sepse kështu mund t'i zgjedhin qashtjet. Mirë po, Flaka, ka një fare euforie shumë të madhe në kohën kur ndodhin këto, Alberta mbas edhe mund t'a di më mirë me që raportojnë ashtu si që bëjmë ne çdo ditë për raste të tilla dhe për të tjera, mirë po pasi të ndodhin, si kur i zëhësht heshtja gjithë institucionet, edhe organizatat në të rast, se ndodhë kjo? Unë e ju rasish para dy ove, apo kur ishim në emision, që pa dosht me engarku asken, mirë, po edhe organizatat janë një raport, ndoshta një deklarat, ose një protest në rrugë gjysore, përshka këtë fondacionit tyre për të ambushër. Mirë, po, cila organizat ka trajtu rostet të tila dhe femra cila t'jën dhunu, çfarë do të qoftë dhunë të cilan kanë përjetu, tash më jenë pjesë aty në organizata, a punojnë për ato organizata dhe është siguruar një jetë pas asaj dhune. Asnjërës nga to? Nuk mund them që asnjërës prej to. Mirë po, si target jenë shumë të pakta. Do të thonë kjo e për mundësia grave të cilat kalojnë në një tortur të të inkuadruan qoftë edhe në masne është edhe që ato ndihen shumë të paragjykume. Nëse një femër dhunohet apo bie prej e dhunës, apo çfarë do problemi tjetër, ajo më shumë zë në vend në shoqëri duke u gjykuar dhe u stigmatizuar, se sot duke u trajtuar, edhe nuk jem të vedeshëm që ne atë shumë e rëndojmë gjendjen e saj psikologjike dhe mund ta shohim në veprime të tjera, jo të mira, për te, masnija e mund të ketë dhe pasuja të mdoja gjithë jetës cilat i bortë më shpesherë dhe pafojnë e sojna, nuk mund të fajsojmë se ajo 13 vjeqorja pse ka ikë prej shpis, nuk mund të gjykojmë se mirë i ka ndodhë se është doshur të stopoj, më zë bisedoj. Ne nuk mund të adim situatën si ka rjedhë dhe si ajo mund tjetë prej e aty në personave. Fundja është 13 vjeqare dhe vedia sajnë atë moshë nuk mund të përceptoj si kurse një 18 vjeqare apo një 20 vjeqare, sepse edhe ne nëse fillojmë nga vetja, ndryshe kemi mendu kur kemi qenë 18 vjeqare, ndryshe kur kemi qenë 25, tashu ndryshe mendoj në 30-at e mija. Trajtohen si fitmitura, e jo ti stigmatizojmë dhe ti paragjykojmë duke e rëndu situatë. Alberta, duke ty kjo një euforie momentit dhe më pas një heshtje e madhe lidhur me rastet tila? Ne ku raportojmë, komentet janë të të mërshme, pra është edhe nëse një vajzë raportojnë, kemi raste ku raportojmë që vajzat kur deklarojnë para hetuzve policorë, sigur e gjithmonë intervistojnë pra një të prindit ose të punëtorit të qendrës për punë sociale, ato deklarojnë që mund tjetë qëfar do veprimi, s'po them vetëm dhunimi, përshkak se kjo është e rënë, mirë po qëfar do veprimi i keshrajtimit, mund tjetë abuzim psikik ose fizik, ato mund të deklarojnë që është me dëshirë. Mirë po një e mitur, janë personat ekspertët, ekzistojnë dhe ligji për personat e mitur, pra janë të veçanta raste, si trajtojnë lëndë të gjitha, nuk mund të jetë, nuk mund të merret si e mirëqenës një deklaratë një të miture që ka qëndru me dëshiras apo çfarë do arsyetimi tjetër, për shkak se rrugës pasaj zbulohen edhe detajet të tjera që gjithmonë është një person i dytë ose i tretë, e më e keqja është në rastet tilla kemi kur bashkëpunojnë, pra nuk është vetëm një person si në këtë rast. Ndoshta njëri prej tyre e ka bërë planin për, po e themi, me rëmby vajzën, me kap vajzën. Në fakt i tillë do të jetë edhe ky rasti i fundit, ku me njërin prej personave ka qenë kontakt, pastaj... O, pastaj tjetri, kjo pas lidhet edhe me rastet e trafikimit, kur trafikohen, paguhen, shfrytëzohen, ju e patët vetë rastin e temën e ekskortave, javën e kaluar, shfrytëzohen, rrjetet sociale, pastaj
kryesisht sa ku është të miturat, për shkak se ato gjithmonë është mundësia, mund të abuzohen më lehtë edhe mund të manipulohen edhe të bien në graskën atyre që kanë qëllimet tila. A ka për shembul, realisht, sa për raportohen rastet në përgjithsi, edhe a mendoni se është një farloj stigmatizimi të ju bo komunitetit Egjiptas, Roma dhe Ashkali, nga të cilët nuk ka shumë rastet të cilat raportohen, por ka shumë rastet të cilat ndodhen, dhe na me pak hulumte mujna me kuptu se një realitetit tili i përsëritet ma shumë atyne se neve. Realisht kron shumë rastet që ndodhen janë edhe të këtyre komunitete, mirë po ne zgjedhim të mos raportojmë, të mos i përmendim. Ne, si gazeta, sinjali, kemi vendosë që në shumë rastet mos me përmend, përshkak se vet lexuesit mendojnë që arsye pse po përmendim është se është normale me ndodhë në një komunitet të tilë, ndërsa jo normalje me ndodhë tek pjesa tjetër. Pra, shumë raste që raportohen janë pikërisht të komunitetit Rom, Egjiptas, ose komunitetet tjera, s'po e themi vetëm tek grupë, mirë po nuk i përmendim me vetëmën arsye, përshkak se në fund të ditës ajo është qytetari Kosovës, do të trajtohet njëjtë, raste do të trajtohet njëjtë, pavarësisht cilit komunitet, mirë po para gjykohen shumë kur raportojmë, nëse përmendim cilit komunitet i takon, dhe sigurisht mandej kjo vetëm vazhdon, edhe duhet të ashtojmë që nuk e marrin reagimin e duhur, reagimin e njëjtë publik, rastet nëse bëhet publike që viktima ka qenë e një komuniteti. Nuk e marrin. Pra nuk e marrin reagimin. Nga masa, nga njerëzit. Nga masa, në opinion publik nuk e marrin. Edhe mendoj që nëse protestat e vazhdushme, si që thatë ju ma herët, nuk kanë kry pun, atëra i bjen që do të me undru mjeti, cilët dëshirojnë me protestu. Protesta nuk është sigurisht që vetëm e dalë në rrugë, mirë po edhe protesta duke kërku vazhdimisht çfarë po ndodh me secilin rast, seanca që mbahen shpesh normalisht mbahen të mbyllura për shkak të ruajtjes së identitetit viktimës, mirë po. Por a e dim përfundimin? A e dim çdo herë përfundimin? Jo, çdo herë për shkak sa burgmori nuk është se dim. Jo, nuk është se dim, ose besin, vonohen, normalisht rastet pastaj janë edhe procedura që nuk mundemi me i paragjyku për shkak se ekziston një korniz ligjore që duhet me trajtu edhe mi u shku hapave, procedurave të nevojshme si që është policia, prokuroria, gjykata, mirë po gjithë shka njës për them prap me policin. Mediat për e bëjt dhe thirë, e kështu së më bashkëdimisht jam e zhurmshme me organet e randit që me qenë matë hapur me mediat, me uafru informacionës për them me zbulu identitetin e viktimës, mirë po me të regu. Si që ka qenë rasi dje, shumë në diqen media dje ka qenë vajze ashtë dukur në Malishev, gjenë dhe të shosruar me dy meshkuj Kosovarë, që kanë qenë dhe titojt në media. Pikërisht që ka qenë dhe në atë momente unë ngrita dyshimin qysh ka ka ndodhë. Pas disa orëve ne vetëm e marëm informacionin që bëhet fjalë për dhune. Edhe në atë rasë ku raportohet siç titulli, siç ka qenë dje, pra prej aty nisin komentet pse një vajzë e mitur me dy meshkuj, me dy personat moshës madhore dhe komentet të tila. Që me njëherë nisin para gjykimin, e duke ditur që tash ka pasuar informacioni që bëhet fjalë për dhune, para gjykimi vetëm vazhdojnë. Flak, sigurisht e ke një mesaj për fund, një apel, sepse si sociologën pas edhe duhet të bëjmë të më stapresi momentin që pasit të ndodhë dhe t'i komentojnë fatkecisht të gjera që po ndodhën e që janë të këqia. Si do mos për qasin që i kemi ndryshë ndaj komuniteteve dhe ndaj shëqlis tonë. Sigurisht që po, unë spari bëjthirjet të prendrit e institucioni familje që t'jenë në raport shumë racional me fëmit e tyre, pasaj rastet e tila të raportohen mos të heshtën, edhe asë kusht mos paragjykohet pavarësisht gjinis, moshës, nacionalitetit cilët i përket, se në funditës gjithë jemi njerëz edhe nuk varemi nga asë kusht, ne dim që meritojmë të jetojmë të barabart dhe të lumë tënë, sigurisht. Faleminderit shumë që ishit pjesë e Kosova Today sot. Faleminderit shumë, Flaka dhe Alberta. Shkëputemi për pak marketing dhe rikthehemi me blokun e radhës.
Jemi rikthyer kështu bashkë në këtë blok të dytë të edicionit të sotëm të Kosova Today. Një fëmijë me dy gjini ka lindur 6 muaj më parë në qendrën klinike universitare të Kosovës. Kjo foshnje nuk është rasti vetëm në Kosovë, megjithatë cilësohen si raste shumë të ralla. Foshnjën e regjistruan si vajz pasi kishte më shumë qeliza femrore, por intervenimet pritet të jenë të shumta. A ka mundësi financiare familja për ndërhyrjet dhe a ka trajtim në Kosovë? Të flasim me babain e foshnjës, Visar Bajramin. Përshëndetje dhe mirëseerdhe. Përshëndetje, faleminderit. A Visar u tha që foshnja ka lind pak para kohës, fillimisht të bujna një lloj kronologjie. A ka lind pak më herët se duhet vajza? Jo, bele më shumë. Ma shumë? Po, do më thonë ofër 10 mujve. Ofër 10 mujve. Ku ka lindë vajza, në që ku kë? Po, Prishtinë do më thonë. E gjatë kohës, sa gruaj uaj ka qenë 7 zanë, keni bërë gjitha kontrolet, zë shka ka qenë në regullë? Po, tashti, pi 9 mujve do më thonë që regullesh, do të me shku të ginekologë, unë e këmë qurë 10. Do më thonë, keti ka bo me regullë, vajzë në ka thonë, vetëm kur ka lindë, më kanë thirë mjek në ora 10, nëse nuk ka bojnë mromje, me të 15-in, do të u konë. Tani, e posh që nuk e dishkan regull, se unë më veshën me do të isha si të kalëtër, edhe unë gjitha në altë atje, e posh tani më kalë zënën, e vetë a grunë, abdën, i thashë, a shë kja smia jonë, abdën, si prindë se s'kun po kërë kështët, tha po, tha që kja është ta smia jonë, edhe. A është kjera, po është e bu prindë? Jo, e treta. Hera e tretë, mashallah. Edhe që shke puna, sa kilogram ka linde ma dhe fushnja? 3,250. Që shë ka tash gjendina? Po tash mirë, o tash ti. Ka shtu pesh. Ju thatë që e keni lënë gjini në soj vajzë, apo? Po, si pas analizave, se jo si pas dëshires, apo guptan? Okej, që shë keni pak zu? Urna? Emrin, si ja keni lënë? Me ora. Me ora. Cëllat kanë qenë komentet e mjekve? Qëkat kanë thonë ata? Qëkat kanë rekomandu për trajtimin në soj? Ose a ka nevoj për një trajtim rralisht? Po, për trajtëm po, po nuk e di ta shkurt. Edhe këto nuk e di që a mundet me posë suksesa ju. Êshtë diskutabile suksese. O, që ka të kanë thonë saksirë? Që ka duhet me bua? Duhet me trajtu me terapi, apo duhet me intervenim? Po, vajza është me terapi. Ashtë për momentin vajza ka terapi? Po, ashtë vajza me terapi, po. A është e kushtushme, a kushton shtraj terapia që duhet me jepë? Po. Apo keni nëjë asistencë prej shtetet në dima? Jo, jo, jo. E qëfar terapia është a përkrejtë? Përdur, do më thonë, i ka 3-4 por hopa i ka. Vetja ble, analiza i bëj shdo muj, regullesht, 150 dhe i ndyqe. Euro, privat. Privat. Po qështë kanë thonë, qështë a shkën trajtimit ashtë në për disa faza, apo dhëtë me bëndë do një operim, apo trajtojt vetëm për mes medikamenteve? Jo, pa po të operim nuk bënë. A i ke pyta kryet në Kosovë operimi për bajzën të uaj? Po, do po thonë po, do mjekë më kanë thonë që po, do më kanë thonë që jo, qështët, thashë s'po di edhe... Që ka me bo? O, ne të të provojmë që t'lidhemi edhe me doktoreshën e vajzës uaj. Ajo e ka pasur rastin, doktoresha Afize Rafuna. Apo, e ka pasur rastin kjo doktoresh, vajzës uaj? A ka qenë edhe kjo e përshirë? Do të provojmë që ta marim telefonë dhe du t'a pysim nëse trajtohet një gjëhet ilë në Kosovë dhe në basë të ndështë ta munden me ndimu. Për diri sa jona të në tanë me telefonu doktoreshën, të regam të i paka shumë rrëdhë vojzës ju, qëfar është si kur krejtë mitë e zakonëshëm, a ka ndo një problem shëndetësor tjetër, a është e shëndetëshme? Jo, nuk ka kur qëfar problemi tjetër, vetëm që kja do me thonë që është me dy gjeni. Po presim vetëm pak në basë mund dhe mbrojët. Po tash i ka bu 7 mujë në zgabaj, po? Jo, 5 i ka tash. 5 mujë? Edhe që shka shku zhvillimi saj deri në këtë moment? Mirë, u kom pak smuta një apet ka ronë në spital edhe një ovë. Tash, fakti që ka ronë në spital edhe një ovë, a ndodhë që e mëndojnë medikamentet që lati mera e në baza ditore? Po, jo, nëse është smuta, na do të mi arrit doza, do më thonë. Që është të në kanë thonë mjekët. E merë në hidrokortizonin, 1.5 ml. Në rrasë e ko temperaturë, do të mija 2 fishue, ose 3 fishue.
Po, po, a shkani në kontrolat vazhdushme kështu, në rastet kur ka ndryshime, apo vetë i arrit një dozën kështu? Jo, jo, na nuk i arritum dozën, vetëm kur është, do më thonë, smut, vajza. Se na kështet për shefi tu nuk... Si smut, si është se vrenë, se prej kur është smut. Po nëse ka, do më thonë, temperaturë, ose kolitë, diçka, do të mi adhërri, do më thonë, kur të shumë që është ma mirë, ja zdo glu ma pe. Po për gjithësështë, qështë është me shëndatë dhe me disponim? Po mirë, mirë është, mirë. A qështë në dive si prend momentin kur thanë se ka ndodhë një rast shumë i rallë për vendin tonë? Në lojnë, së di isha me thonë, këmë po të me ro për tukë. Se shme thonë, i pari thmi u konë mirë, i dyti mirë, për këto apëdinë, dyqysh, edhe vetë një më konë spital, do me thonë, nuk këmë po të kërkonë. Do me thonë, nuk di edhe vetë, shumë emocionu, shumë i më konë. Qëfar kuptimi emocionu shumë? Po, që me thonë, nuk këmë po kërë, apëdinë, që ashtë të diqka, edhe nuk e di shatë, të shatë, që ka mënët me konë kësen, a mu i mënë mi adolë me bo, do me thonë, që shëshë mas mirë ti, se për mu është kjo eronë. A mund është me adalë që është mas mire, të e marë parasysh se kemi pasë dhe operime, të kushtushme? One, si prendë, unë ka mundu të me thonë me shpyrt, po nuk i ka mundësit, edhe ju kësha bothirje donaturve, ose dikëshë mundet mu mirë me këtë rast. Atë kanë thonë sa kushton kjo operacion? Jo, jo. Nuk e din sa kushton? Jo, nuk e di. E në qëfar moshe, ishte të folë për donatorët, për që ato për i lidhën pyte me randë, qëfar moshe do të më realizu në dërhyre atilë? Po rrëth 8 mujve mëndet mu bo operacioni, që të më kanë thonë donatorët. Kur t'i bënd 8 muj vajza, atërë mundër i me realizu operacionin? Po. Edha është lajmëru, deri tash, dikush i vullnetit mirë mi ndimu? Po. Po. Ku me ndani se mundi me realizu këtë? Në Austri, në ka telefonume, do me thonë, për sa. Edhe... Qështë cilësohet kë operem, a e në operimet të rëzekshme të fështira, a keni diskutu me edikon? Po, kom pot, do me thonë, thirje për njerëzë që kam pot rostet tila, do me thonë. Po, që ka të kanë thonë? Rëth deri 7 orëve, deri në 8 orë, është operacion. A kam pas sukses ato rastet që të kanë kontaktu? Po. Kishim pas sukses, fëmijët i kanë mirë tash? Po, përveç se do me thonë, vazhdo në apet me kontrola, edhe pas operimit, edhe do me thonë terapia i vazhdo në deri sot është me jetë. Mirë Visar, sigurisht i ke një adres, një numër telefoni, dikun në një rjetë sociali, a je aktiv që mi u bothirje njerëzve, mi të regu ku me të kontaktu nëse janë vullnet mirë dhe dojnë me të gjindë, më këtë rast, ku mundën me të kontaktu njerëzit? Po për mes telefonit. Për mes telefonit të antë. Për rjetët sociale, pasi që ati mund një gjithë ma letë telefonin e kanë më zërnë. Qësh mundër me gjithë në rjetët sociale? Po, Facebook-un të emë, Visar Bajrami personal. Visar Bajrami? Kështu mundër me gjithë në Facebook. Atër ju bëjmë tiri gjithë shikuesve që përnashojnë në këto momente, nga se dhe si qëta dhe Visari nuk kanë mjetët njëftuashme për të ambulluar operacionin e vajzës atyre, i cili si pas tje duhet kryet diku tek mosha 8 muajsha, po? Që ta kontaktojnë Visarin në rjetin e ti social Facebook me Visar Bajrami, aty në base dhe mund të lemrojnë njerëzit. Urojmë shumë që të ta gjesh për kraje nga njerëzit, unë provova që ta kontaktojnë doktoreshën, por për momentin nuk është duke me mund lemrojnë telefon, pa ta dëshirë ta pysë nëse një gjëhet tjilë mund të kryet edhe në Kosovë dhe në base të mës të kalojmë këtë kohën kur vajza duhet të këtë intervenimin e që i bje tash disa muaj. Por nuk ma hapi telefonin basë është e zënë, do të provojmë që gjatë vitëm vazhdim të kemi një përgjigje nga jo. Jo thatë se prej moshës 8 mujshë më në të moralizu kjo ndërhyrje, si pas informacioneve që kanë dhënë doktorët, po derin cilën moshë nuk është vonë për moralizu kjo ndërhyrje? Moshën, do me thonë, 12 mujshë o një vjetë, tani ma vonë është edhe ma problem. Do të thotë krejt ata personat cilë përna ndjekin, ku është pak e limitume, edhe nëse do një me ndimu Visarit, kontaktane në rjetën e ti social, Visar Bajrami, nësë nuk ka bëja po, në Facebook, edhe ndimes a juaj mundet me ndryshu komplet jetën një vajze, cila për rritët ash. Visar, për ndryshe, sa është kosto, thatë se i përdorin 4-5 loje të barave në baza ditore, sa është kosto e tyre mujore? Po, mujore dikon ofër në deri 100 euro, edhe e kom problem, mi gjej do më thonë këtë borë në Kosovë.
pasi që nuk ka. Dje, keni pas një fatkeci edhe në punë në juj, këndodhe djegja në parkun industrial. Fatkecisht, tani më, a jeni të punu apo jo? Jo. Edhe qysh po mendon mja dal me i pagu të gjitha medikamentet? Sti. Është problem pak. Unë fakt ne kishim të organizuar intervistën për dje me ty Visar, por na lajmërove që duhet kthehesh në fabrikë sepse ju lajmëruan për një rast zjarri. A u ktheva aty, u ndihmove, ju gjinde, a kuptu shkaktari pse ndodhi krejt ajo? Jo, nuk di kur gjesh, nuk di. Jo. Çfarë ka mbet prej vendit ku ke punu ti tash? Vetëm çaja që u djeg. Sans koma shumë hiç atë. Edhe ajo kam. Tërcesht u djeg. A ju kanë dhënë një shpresë se keni më kthy prapë në vendin e njëjtë punës? Nuk e dim, domethënë na kontakton mbrana 2-3 ditëve. Edhe aty. Por puna e barave, e keni siguru dozat të cilat ju dojnë tash e tutje? Jo, ende jo. Atëherë edhe njëherë të ndëruar shikues, ky është pra Visar Bajrami, babai i foshnjës së cilës tashmë është raportuar për të që ka dy gjini. Vajza në këtë rast ka nevoj për një operim, i cili duhet kryet në rastin më ideal brenda 3 muajsh. Ju bëjmë thirrje që mbase gjithë vullnet mirëve të gjinden, sidomos pas rastit djeshëm, kur ti në fakt në kompaninë cilin punoj edhe pati një incident zjari, uroj që të kthehesh aty, të vazhdosh punën dhe ti gjindesh familjes tënde. Faleminderit shumë. Visar, faleminderit shumë që ishe këtu. Vajzës, i urojmë shërim. Dhe shëndet, gjithashtu dhe fëmijëve të tjerë dhe gjithë familjes tënde. Faleminderit shumë. Atëherë është koha që të shkputemi për pak marketing dhe të rikthehemi me bllokun e tretë.
Për shëndetje mes të Klan Kosovës, jemi në blokun e tretë e emisionit Kosova Today. Do të kthehemi tek një vrasje ndodhur në vitin 2022 në Pej. Elvis Mekaj u therr për vdekje nga kushtrim Selimaj, i cili u dënua me vetëm 10 vite burg. Familia Elvisit tashë 2 vite nuk pajtohet me vendimin e gjykatës. Do të zhvillojmë një intervist me nënën e Elvisit, Sevdije Mekaj, e cila do të asilë rëfimin e saj. Por, para se të nisim bisedën me zonjën Mekaj, fillimisht të ndjekim një insert të përgatitur lidhur me këtë rast. Ishte 20 janari vitit 2022, kur Elvis Mekaj u vra nga kushtrim Selimaj në fidanishte të Pejës. 26 vjeçari nuk arriti të mbijetoj plagëve që mori nga thika gjatë përleshjes me të akuzuarin. Ai ndroi jetë në spitalin e Pejës, ku ishte dërguar në gjendje të rëndë. Dëshmitari krejt kësaj ngjarje ishte vëllai Elvisit. Një vit pas vdekjes, gjykata themelore Pejës pati dënuar kushtrim Selimajn me 10 vite burg. Me këtë vendim, ishin ndarë të pakënaqur familja Mekaj. Nëna Elvisit, Sevdia, ishte shprehur se i akuzuari prej kohësh ka qenë kërcënim për familjen e saj. Sevdia Mekaj, tashë 2 vite, kërkon drejtësi për djalin e vrarë. A ishte i mjaftueshëm dënimi prej 10 vitesh për dorasin? Si që paralajmëruam, në lidhje direkte do ta kemi zonjën Sevdije Mekaj. Përshëndetje. Alo? Përshëndetje. Nëse komunë... Përshëndetje. Si jeni zonja Sevdije? Fillimisht... Mirë, po duhet me thonë. Fillimisht na vije shumë keq që po bisedojmë për këtë temë, por a mund na tregoni më saktë se çfarë ka ndodhur me djalin tuaj? Me djalin tim që kam dhenë intervjise dhe ma përpara, edhe më 7 mars vitin 2019, i njëjtje ka thirë ndorë. Burg s'ka majtë 2 muaj, edhe e kanë liru, ka pas kërcënime prej burgit me SMS-a, i ka kërcënu prej burgit. Vit janar, me 20 janar, 2022, djali është ku, o konë t'i shku me bledi, që ka gjana ushqimore, ka thirë vlaznit, më shku me një mu, ajo dale ka bodë vetën. Qësh i ka kërcënu prej burgut, nga të res ka pas, as kur gjodi që ka bërsh, nuk i kem pas na, për me ardhë puna derin këtë gjendje, si na ka pru. Po, zonja Mekaj, do të ndalemi këtu për pak qaste që ta rikujtojmë bashkë të ngjarje të hidhur, dhe tragjike për ju dhe familjen tuaj. Fillimisht, si është njohur Elvisi me personin i cili si pas jush e ka therur edhe vite më përpara, po? Është i njëjti person, po, kushtrime e ka therur Elvisin edhe më herët? Po, i njëjti person. 2019 e ka therë në dorë, po ka pështu, 2 muaj s'ka majtë burg, në pejë, edhe prej burgu t'ju ka qua se mesa sa dalë këmi u mitë. A është njohur Elvisi më herët djali juaj me dorasin? A janë njoft më herët? Po, e kanë njoft, këtu ose në qatë në qitë lagjët, njëtë në lagjët e këmë banu. E kanë njoft si person, krejt, kjo është këti njoft, unë për veprat këshia, në krejt pej. E pse ku lindi shirri? Përse filluan problemet? Përse filluan problemet? Kur kontu i shidru, kur e ka therë, për një shikim, që aty e ka therë ndorë, djali tret e ka re, kur e ka therë Elvisin, që aty e ka si, mos kanë pas problem, i ka kërcënu prej burgut, edhe u shku djali e ka hek deklaratën i treti, kanë thonë për me mu pajtu, mu largu, kur kush nuk o hip për ta, kur kush absolut, se ajo është njëri me 35 vepër Elvisit.
Në falni, thatë se... E 35-ta vej për Elvisit. Thatë se keni tentu mu pajtu, për kërkësh nuk ka himete. Eshit pak e pak jo ardzoj. Si për mendoni? Ja. Kërkësh nuk ka him për ta, kërkësh s'ka garantu për ta. Sër njeri si nuk pëndohet. Kërkësh nuk ka pranu me him për ta. Dhe thot, prej vitit 2019, keni pas problemet hapëra me këtë person, edhe asë njerë nuk keni tentu me u pajtu? Ja, qatë herë edhe mos kem pas problem. Kur, ma, nuk ka, Elvisi ka thonë, ma, më mdalë para kerit, unë e lo kerin që aty mos më pas rrug tjetër, edhe smirëna me ta. Mos kanë pas dera një ditë, qato kërcënime për i burgit, po i kanë ofrun polici. Po, zonja se vdje. Sa e policia? Apo më dëgjon zonja Mekaj? Una. Na intereson të dim, ju thatë se jeni njohur, keni qenë të lagjes aty, por pse lini realitet shërri? Ka qenë gjithë shka për një shikim, apo ka pasur diçka pak më shumë se kaq? Vetëm për një shikim, po kjo marë shumë me drogë. Kjo është njeri katastrofë. Veç për qatë shikim, kur e ka thejrë ndore dhe kur gjotë tjetër, hiq. Asa ditën kritike, unë jem konë me ta, kem kry punë, normal shpisë që i duhet, kem pagu rrymen, hala kom fakturën e orën e kretë, nësë ora i mi konë me pagu rrymen, kem letër api për nip, asë një sen, kjo betu e lvisë, se mas 4 vjetë ja ka falë zoti djalin, kër i ka linë djali, o betu, si në mokë kur nuk mirëna. E kam pas pohë dhe, kër e kem që djalin e djalit në emergjensë, din emergjensë, din policia, e kem që në spital me të njerin. Në urgjensë, o konë shumë gjenje të ronë, djalit, dhe në analen, në urgjensë, jo në pediatrimi, që se shkaku i aparatit të oksigenit. Edhe djali dul me thirë babën e vlaun e vetë, babën e fëmisë. Mi thonë si janë spitala, din veç kur e kom një, ty asje mëri djotë qëka im ka dëboj. Këtu e thirë vlaun e ka të ndu për emergjense me thirë. Aty kanë nga sigurimi, kanë nga policia, s'kanë mujtë me ndu. Po, cili vit ka qenë këtë, dhe thotë sa vite pas viti 2019, zonja Mekaj? Për cilën kohë po flesni, cili vit është këtë? Kjo ka qenë tentativa 2, të thotë. Po, kjo ka pas mjaft kërcënime për i tina. Mjaft ka pas kërcënime. Ka e mjarë për emergjense për i spitalit, o hi djali dytë, o hi Elvisi, e kanë dhonë policisi, më kërcënëja petë, së në marë policia fërtë, edhe ka pas lidhje, qaj si e ka pagu me qitë për i burgit, mami me pa pagu, me Lonëburg, mu shëru për i senet kësia, mu shëru me pas jetën edhe vetë ajë normal, e jo me marë në qafë ata, neve vitin 2017 shkru në vepra tina, si ka pasë edhe një vrasje. 35 vepra, mu një lirisht më shku në prokurërin, policim, 35 vepra me vepra në Elvisit i ka edhe në liri. Ju thatë se Elvisi është betu kër i ka linë djallë, se nuk do të meret më me gjera. Po. Për qëfar gjera e keni pasë fjallën, zoj? O betu para emergjente, kër e kanë shti nusën e vetë në salë, tha o kam vjetha që kjo e emën Bob, po bona prind mas 4 vjetëve, kur tha dhe më mdanë rrugë për para, tha unë e tha nuk mirë na me ta ma. Po... Ajo merë, ajo ka pas qatë qëllime dhe ja ka rritë. Do të ndaljem edhe njerë të krasti i parë, të balafacimi i parë që indjeri Elvisi ka pasur pra me kushtrime, Selima, i një cilita shumë është i denuar me 10 vite burgë për vrasjen e Elvisit. Po për herën e parë, kure there me thikë, a ju kujtojtë që ka kështë deklaruaj para gjukatës, pse kështë e bërë një gjëtilë? Kur gjo, që shka thonë Elvisi, që ashtë të edhe kë? Nuk di, su kur të ashtë din apel, si tha, nuk di që shmë ka ardhë puna, i rashtë thikë. Njëjtën fjale ka thonë.
Ndërkohë në ditën tragjike, pra në vitin 2022, Elvisi ka qenë shoqëruar edhe nga vllau i tij, apo? Elvisi ditën kritike ka qenë shoqëruar me mua. Në ditë 12 ora, kem pas me qunë nipin të kubatin Ilkos për sy. Nuk i ka vezve të ora. Kur o bon ja, diçka më ka është arë mren për hajde mam të se veza. Kjerën të po shkojmë. Ta shjo për thiri mam, për veti herë se ato me termine normal si janë privat. Ata ma caktun për të nesit në 12. Edhe im shku me Elvisin, kem pagurim, kem ble terapi nipit, kem ble diçka, diçka. Pate me marë dhe dosene, po sa ma jenë konë pak ma elementarë për shpi, pak ma trona. Elvisi o konë operu pak muj për para si pat plazor aqor. Edhe zgudzoj keme quran. Edhe në prezencë të emen, thiri, laun e vetë, madhin, ku jeni, i tha jemi të yli të i pi kafe me vlad dytë, Milotin. Ani tha po vi, tha më shku, tha më një mani, tha më shku me bledi shka. Ajo hip shkollav mi thir në atë restorant, ka ora shkollav kë e ka vrejt, se të njëjtën lagje ka në gjitë për pjetë, edhe ka ora të poshtë me mu. Edhe dëshmitarë si ja ka që buken ati kriminelli, unë ja kom e pëtha buken, Elvisi o shku për pjetë, më ka përshëndit, dëshmitarë i rastit. Edhe ai një në ndore ka pasikë, një në ndore ka marë bukën edhe e ka gjujtë e ka nga masit vistë. Ka pro mund shpe edhe o shku me bli që ato gjona alimentare për shpe me vlazën vetë. Kur gjos kanë pas as armë, as thika, as sen, milion që ditë policia në pej, sa qilësat, sa shafcigia që ka punun vetur, si ju ka ep me marë diçka kur e ka pa, po kjo kanë pa betu në djallë, si nuk mirëna me ta. Po në ditën kritike me që ishit bashk, po thuaj se deri në momentet e fundit me Elvisin, si ka qenë disponimi Elvisit? Ka qenë shqetësum? Shumë ka qenë i mija, e ka pasat gjithë ditën që akum utu me ta, dertin e djallit, vlaut vetë, që e kem meftësit ku fizu me, edhe konë gjendje shumë të ronë, sa im konë pa dalë për spitalit për shtinës, aje ka pas vetëm dirti në këtina, mam qësh me qudika, mam qësh me bodiqka, mos me po qashtu, kur gjo absolut nuk ka pas diqka, si më thonë të keqe. Po kështu, a ka qeni shqetësum për vetën, për sigurinë e ti? Jo. Gjithë diçka të i kemë më kërcnu, unë i lajmëri polici, nuk mirë në ma me ta, nuk mirë në, me një njeri me 34 vepra, s'kom që ka mirë në, a i kure pje drogën, a jo në gjenja dhe nanën e vetë me mytë, e le ma mu, po... Po, zonja Sevdije, me që institucionet nuk e mbajtën kushtrimin në këtë rast më gjatë se 2 muaj në burgë, se vendosja të rëprap se prap... Urna? Ju tha që institucionet fillimisht kushtrimin e mbajtën në burg vetëm 2 muaj, në rastin e par, kur për herë të par, u sulmua djali juaj Elvisi me thikë. Në rastin e par, po... Edhe kjo situatë... Normal si gjykata, në pej, kom thonë... Edhe në fillim, kom thonë edhe sot, po thonë, ma petë po deklaru, na jenë kontë korruptum edhe jenë korruptum. Por zonjë, ju para prakisht... Se me pa majtë, kur e ka therë... Ju para prakisht e ce këtë se e keni fshinja pa di, e keni tërhesnje pa di. A pse e tërhoqët atë pa di? Edhe kush e tërhoqët? E kanë heqë djemët pa din, puna si hajtë jetim, edhe me bo këtë punë mirë. Kush jetim? Kuj kem që u fjallë, kur kush nuk ka e garancian për ta. Do të thotë, djemë të ju e kanë hekë... Kur kush ka thonë nuk him për ta me siguri për ta? Që t'jemi matë kjartë, djemë të ju e kanë hekë një padi në raport me Dorasin tashma? Po. Si ka kërcnu prej burgu të e kanë hekë padi, normal si ju kanë tutë, kishë mos po aftësohet pak, mos po bedisohet pak.
edhe kështu kush ku i kem qu fjal mi e largu kur kush s'ka e garancion për të kur kush kur, as që 2 vjet një janarin bon nuk hin kur kush për të kur kush nuk hin për të son njëri si e bë veprën edhe nuk pendohet as një pik. E kur e patë zonja Mekaj, kur e patë se ai nuk është penduar dhe nuk ka përmisim të kaj, a e mendua të konsiderua që dhe njerët bënit pa dinda i ti? Nuk asis se në tonë që mas një kohë e arrestu në për vepra tjera, edhe si ka ra fort me ardhë. Pa i sa, i kish pas 2-3 javë si ishkën pa dalë prej burgut, po anë ndodhë një verasti. Se kjo vepra shumë, nuk në kara me pa ma. Kem bo pa di, në pe emergjensi mi arë në polici, kem edhe dhënë deklarat, policia në kanë thonë e arrestojmë mire me këtë qeshtje, që në ju ka lejke para kombe policis, nuk as po po që ja vëj këtë djali vlaut, po po hajtë se ka ku në zojmë. Edhe dhe ditën kritike, mas i ka ndohë dhe rasti, ka thonë i mi konë, të e kërku, nuk po munën me në gjithë një njëri, kjo të merë, i mi konë e ka pas fleta restin e lë shumë. Po dhe i po bëhet puna, kur po bëhet puna, të e di qka po duhet me thonë. Po një avët e fundit, a ju thatë se ka qenë pranin e dy vlezërve. Një avët e fundit, Elvisi, a ka lëvizi lirë, a ka lëvizi qetë, i pa kërsnu? Po, Elvisi ka punu shlirë, të ura klinës, kanë qitë peme për ime me vlaznit vetë, këllin shkur në krush ka marë malë në prizeren, gjithë ka Elvisi o janë i lirë, nuk ka pas kur farë, saj... Qka do këthike me pas, unë ishka i kalëzaj, tregoj policis, lejmëra një këtë rast, nuk ka pas kur farë kërcnimi, a prej burgit, që tash edhe masin e ka ndodhë rasti, e krejt, ka telefon celular në burg, prej të burgit e ka kërcnu djalin e matash. Si cili është i dënuar me 10 vjet, e ka ebë dënimin, edhe njerë zonja Meka, e bënë edhe njerë ta qartësojmë që mështë keqë kuptuar me, a ju dëgjova duke thënë se i dënuari, dorasit, ju këni marë telefonat nga i këto dit? Po. Qëfar ju tha në telefon? Kër e kem pas gjyqin e fundit me 23-tin, si ja kanë caktu dënimin. Një dit a dy për para, djalin e madhe ka kërcnu në Instagram, sa dalë kom e të mytë. Edhe tash ka celular në burgë, vishë kom qef me ditë kush është taj si pja qarën e pi një manë. Po, si e konfirmuat ju, zonja Mekaj, që është pikrisht Selimaj, si e jeni të sigur që është pikrisht taj? Ja dëgjuat zërin? Po, jo, i ka shkru me emën djalit. Me emën i ka shkru, se i djali ka cek edhe a ditë si mi konën para me të 19-in, para si mi e abdenimi, e ka cek djali, gjyqtarja tha, kom thënë veshgim, gjyqtarja në ushtë me i kaj, e kom veshgim telefonin. Edhe u qova i thash, në telefon fix, unë e budalic nuk vinë me SMS-at. Aty mundesh me zvishtë me zama full. SMS-at vinë për telefon celular për i burgit. Do të thotë në form të shkruar për mes rjetet social Instagram. Me emrin e ti e ka kërcnu djallin e juj. Po, me emrin e ti na, po të madhin. Edhe ka po vepër në apet, nuk pëndohet. A është konfirmuar që ka qenë telefoni ti, ka qenë ai pikrisht? Nuk i ka... Që ka tha në organet e rendit, a është konfirmuar që është telefoni ti? Djalli ka pas me që use, une, kur ja kanë dhënë dënimin... Unë jem Alivanus, prej shkolla gjykatëse dhe jënë habit këta krejt, djemët. Jënë spital, jo, andej, djali ka pas më shku me dërzu atë SMS. A e ka dërzu? Edhe ke mare, nuk di me thonë drejt, nuk di, kom haru edhe me dhe vetë se policia i kanë thonë po,
edhe në telefon tretit, ka qua se mesa, ato i kem dërzur në polici, policia i kanë. Por akoma nuk është konfirmuar që pra i dënuari kushtrem Selima në të rast e ka shkruar me atë telefon, me atë account, me atë logarit të Instagramit, ka qenë ai prapa ti. Ende nuk është konfirmuar nga organet e drejtësisë një gjë e tilla, po? Po, na kanë thonë policia si atje merrem vesh, tash na apelin në gjyq, kur dalin merret vesh krejt, çka përdor, kush ka përdor. Çka presni prej i roste. Dhe a kene ndonjë pak natësi me krejtë rostin, dhe i rritash që është trajtu prej organeve kompetente? Po, pak natësit, mas shumë ti gjëkatë në pej, ne i kem pasone, nuk o marë pjesë në seancat të fillimit, dhe jënë kry kamerat e trupi idealit, dhe më s'ko mujtë mi pa. Kur janë kry kamerat, atëherë konform me prokurorën, Lumturie Vuçetaj, ta mund është më ardhë, ta tërë seancat të radhës, jëmë shku ato, janë konë, gjyqtarë janë nushe kukaj mikaj, ma agresive o të regu ndaj neve, se ndaj kriminellit. Pse, zonë, qëka ju ka thënë ajo? Ajo, as që na leke me dhonë dëshmi si duhet, as djemt, as me fol realitetin, në ka shonë nënën kriminele me disë gjykate, nuk o konë gjenje, kur far hapa me marë gjyqtarja. Ajo, është e drejtë, o kesh me djemi, kanë zitë djemt, edhe kur gjos merë këtë gjyqtarja, absolutë. Ajo, në fund, më ka dë vetë me të 19-in, që ka me ndonë, thashtë, diri të caktoni datën për mja dhonë dënimin, për ju besoj juve, për këshyrim që po bënd drejtësia, gjykata pejsë. Ajo me 23-in e dha qatë dënim. Dhe ju çfarë mendoni për këtë dënim? Në kanë ardha urnë. Qëfar me ndoni për këtë dënim? Nësë zgaboj, pak në atësit e ju ja kanë qenë pikrësht me kozgjotin e dënim. Për këtë dënim, po normal, për vraj njërën, kjo vrasi e rënd, pa kur farë borqit, as shërit, as i si ka bo, aj, indjerë i këtina diçka keqë, edhe për marë 10 vjetë borë, kjo atë merë. Po në ka ardha këtë gjykimi, e kem dërzua në kesën në apel, kemi marë pjesë me 16 shkurt në gjykatën e apelit, faleminderit për ty, një në tregu mjaft mirë, se në apel, mu edhe më ka shumë më kanë thonë, nuk t'ja japin fjallën, se qancën e parë, kur kujna, po ama mu më kanë thonë fjallën, avokatës teme, ka jenë konë shumë shpirt mirë të ashtë ishalla për shpresaj që apeli e që ndenimin sa më mëritor për troptina. A keni ndo një informacion se kur do të shpalet vendimi? A keni ndo një shenjë, ndo një informat? Jo, hala nuk në ka në ardhë ftesat, tash ja lajmërojnë avokatin, ja në binë ftesat në tregojnë atë ditë kur jemi konë, ose ja vëqojmë thirjet, tha, ose i lajmërojmë në telefon, trupi gjykus i apelit. Ju thatë se ka u thu në përkrejt Kosovën, e përmendët Prizrenin, qëfar punë bënd të Elvise? Po, Elvisi ka shtit për me përime të ura klins me vlaznit e vetë, nështë ta kini mujt me po, ka marë malë në Prizren, ka marë malë në Krush, ka marë malë në vene ku prodhojnë peme përime ka shqit, ka o e në ditë në natën lirëshëm kur nuk ka pasaj, si më thonë, diçka rrezik. A vazhdojnë vlezrit e ndët njëjtën aktivitat? Po, e vazhdojnë vlezrit e petë njëjtën.
A jeni shqetësuar, zonja Mekaj, për sigurinë e djemve tuaj? Urna? A jeni shqetësuar për sigurinë e djemve tuaj? Po, me të thonë drejt, jam e shqetësume, po ne edhe në intervist tjera kom thonë, edhe tash e ma shumë jam e shqetësume se djemët jenë të mlefosun e në të shumë. Se normal me pa vëllau në gjendje, e mi jam ytë për para syve, djemët jenë shumë, psikikisht jenë shumë keqë. I që ta po kom për i lutë në Allahit, i drejtsis, me marë denimin, sa ma mëritor mos me hi punat e kanunit, milion djemë nga tres, më hi këto punë. Jo, zonja Mekaj, uroj shumë që ju si familje ta keni besimin e plot ndaj organeve të rendit dhe të drejtsis në vend. Ne do t'ju ndihmojmë si medium që sa më shpesht flasim, që ofë rastin tuaj, për atë për rastet të tjera, dhe uroj shumë që ju familjarisht dhe qëtashtu djemë të ju specifikisht të kemë besimin e plot të organet e rendit. Faleminderit shumë për juve, amin inshallah, amin inshallah, unë i besoj shumë, kom besim plot në drejtësi, mas pare, në apel si është ku landa, në apel se për në gjukatë, në pej, s'kom pas pik besimi, ati e kom besim plot inshallah, drejtësi e shkon venë, edhe fëmijëve të mi rrinë edhe këta po kësa vetë. Po, me që përmende fëmijët e tu, jurojmë shumë shëndet gjithve dhe jurojmë që ta keni një jetë me përplos shëndet dhe me lajme të mira në çdo kohë. Ju gjithashtu e përmendët edhe nipin e juj. Cila është gjendja e tij tani? Gjendja e djalit Elvisit? Po. Po mirë është, për momentin djalit Elvisit është dajtë e vetë me nanën e vetë, por nipin unë e kam djalit dytë këtu, si e kam me aftësit ku fizu me, a i mirë është, mashallah 4 vjetë në të tori bënë, a i fëmishë në ushë, a fëmishë gjutë, po halas që ka kuptu se shumë i vogëlë. Po, mu më dhimet, si e pritëm 4 vjetë, ka pritë me pa dore mu bo prindë, e mës me mu rritë pa emnin e prindit, për më vje shumë më rëndë kjo jetë. Sonja Mekaj, qëndroje fort, si që ka hije një nëne, dhe paq fëmijët e tjerë me jetë gjatë e të lumtur. Po, po. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit për juve, si këni marë kohë. Inshallah, Zoti inshallah, qëtë në dritë, gjithë të cilin. E drejtësia, inshallah, puna drejtë. Jo vetëm për djalin tëmë, po për gjitha vrasit që po bonë për ditë, se vetë nuk jam vequr në nënë, po dalin qëto ditë. Edhe ato e në gjendje teme, ju kuptaj. Shala Zoti e drejtësia, punën si e ka dhonë i modhi Allah, se aj si e ka marat drejtim, e ullë në të karika, i shala betu në lajër, të nështi drejtësia shkon kur t'jesh i drejt në shpirt. Parim dirit shumë. Faleminderit shumë për këtë lidhje direkte në Kosova Today, zonja Sevdia. Urojmë që të dëgjohemi prap për ndonjë lajmë të mirë. Faleminderit, kalofshi mirë dhe ju. Faleminderit shumë për juve. Faleminderit, atëherë, Jona. Po, në fakt, kjo është e verzioni i nënës Elvis Mekaj për vrasin e se cilit gjykata gjeti dhe shpalli fajtor Kushtrim Selimaj një dënuar dhe dënoj me 10 vite burg, pra, si që tha zonja Mekaj, tashmë popritit edhe vendimi i apelit dhe pa tjetër që do e trajtojmë sërish këtë rast, sa po të kemi një informat zyrtare.
Të nderuar shikues, po po japim fund edhe këtij bloku të tretë, do rikthehemi vetëm pas pak kroni apo me një blok tjetër. Rikthehemi me një blok interesant ku do të flasim për një sulm i cili orkestrua nga Radojçiç e shëndodhi në Evropë. Pjesë e tij është edhe një shqiptar. Por për çka po bëhet fjalë kuptojmë përmes ekspertit të sigurisë Zotri Bedrej Lezi. Na ndesni në blokun e radhës. Rikthehemi me blokun e 4-t, eksperti i sigurisë Bedrej Lezi ka thënë që sipas një burimi të mirë informuar, terroristi Milan Radojçiç ishte i përfshirë në organizimin e sulmit terrorist të ndodhur në Vjenë të Austrisë. Sipas tij, në rastin e sulmit terrorist në Vjenë më 2 nëntor të vitit 2020, i përfshirë ishte edhe shqiptari Kujtim Fejzullaj, i cili është vrarë po a ditë.
Do të flasim tani më pikërisht ekspertin Bedre Lezi, i cili do na tregoj edhe më shumë detaje nga postimi i tij i fundit i cili lidhej pikërisht me këtë rast. Zotri Lezi, përshëndetje. Gjithashtu përshëndetje. Kërkoj falje nëse nuk është ambienti i dur për shikuar situatën. Por besoj se do t'i kemi edhe informatat e dura në lidhje me këtë ngjarje. Po, fandeshëm neve së fundmi kemi ngritur një shqetësim se kemi siguruar informacione nga burim mirë informuar, burim i cili kishte punuar në ngushtë me ne për llogaritë inteligjencës amerikane dhe në këtë rast austriake në lidhje me sulmin terrorist që kishte ndodhur me 2 nëntor të vitit 2020 në Banjska, i cili na ka konfirmuar në Vien, se në rastin në konkret. Në Vien. Në Vien, po. Po, në rregull. E ishte gabim falni. E kam thënë padashje. Në Vien, në sulmin terrorist i cili kishte ndodhur me 2 nëntor 2020, ishin të përfshirë 5 qytetarë serbë të komunitetit musliman të cilët jetojnë në Serbi, por të njëjtit kanë mbetur jashtë, mund të themi, perimetrit të kërkimit të tyre, sepse sipas këtij burimi, në fakt edhe sulmi ishte bërë 2 ditë para se ishte planifikuar. Sipas këtij burimi, këta 5 qytetarë serbë të komunitetit musliman janë nën ndikim të drejt për drejt nga Radoj Qeqë dhe besohet se i njëti i kishte angazhuar për llogaritë shërbimeve sekrete ruse dhe serbe për të organizu fillimisht rekrutimin e qytetarëve të ndryshëm në organizata terroriste si qështë ISIS dhe më pas edhe për të organizuar sulmin terrorist. Ajo që mund të themi se kryesisht personat të cilet janë angazhuar janë nga komuniteti boshnjak dhe shqiptare, veçanërisht shqiptar, me që rast edhe kujtim Fezullaj, personi cili ishte vrarë nga policia austriake, konkretisht nga një policë shqiptar që punon të për policinë austriake, ishte angazhuar për të kryer veprën terroriste dhe ishte vrarë në momentin ku ishte kryer këtë vepër. Falni, zotri Lezi, cili është ndikimi? Ju thatë se ka pas shumë ndikim zotri Radoj Qeqë. Kjo është ndikim financiar, apo çfarë impakti, sepse sigurisht se impakt fetar nuk do të mund të kishte ai, personalisht? Absolutikisht, Radoj Qeqë nuk i përket aspektit fetar në këtë rast, por ka financuar aktivitetet e 5 personave të cilet mirën në vazhdimësi me rekrutimin e qytetarëve në organizata terroriste islamike, dhe nikosisht dyshohet se njëri nga këta 5 persona është edhe në mënyrë drejt për drejt i angazhuar nga shërbimi sekret BIA dhe merret me, mund të themi, gjoja me monitorimin e aktiviteteve të ekstremizmit fetar në Austri, por që në fakt i njëti ka qëndruar edhe në grupin në përbërje për 5 persona për organizimin e sulmit terrorist në Vien, ku e kanë rekrutuar edhe shqiptarin nga Maqedonia, nga Tetova, kujtim Fezullon, për të marrë pjesë drejt për drejt në atë sulm. Ditë më parë, aludohej edhe në këtë studio që Rusia përmes organizatave fetare po tenton që ta shtrijë impaktin e saj dhe ta destabilizoj këtë pjesë të Ballkanit, gjithashtu edhe Europën. Apo aludoni se të gjitha ato aludime kanë qenë të sakta, tu nisë prej informacioneve të fundit? Në fakt, vetëm edhe pak duhet shtoj se Radoj Qeqë dhe shërbimet sekrete ruse kanë për qëllim të vetmen që të angazhojnë qytetarë shqiptarë në organizimit të cilat janë prioriteti shërbave se që është lufta kundër terrorizmit dhe në këtë rast çdo përfshirje çdo shqiptarit do të dëmtonte seriozisht marrëdhëniet e shqiptarëve në Kosovë, Shqipërisë dhe shqiptarë në përgjithësi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët e tjerë. Dhe në këtë aspekt është mbështetur çdo angazhim i këtyre persona për të kryer sulmin. Madje edhe një informacion duhet konfirmoj se në bazë burimeve zyrtare të inteligjencës austriake dhe policisë austriake, armatimit të cilat ishin gjetur në gjatë sulmit ishin pikërisht nga Serbia dhe dyshohet që ishin pjesë e aktiviteteve të kontrabandës armatimeve serbe, ku dyshohet se Radoj Qeqë është në krye të organizimit të trafikimit me armë dhe qenie njerëzore dhe aktiviteteve të tjera të kundërleshme në një pjesë të vendeve të ndryshme të Bashkimit Evropian apo vendeve të Evropës, siç është këtë rast edhe Austria. Ndërsa në pyetjen nëse arrita ta kuptoj në çështjen e angazhimit të Radoj Qeqë në eskalimin e situatës së sigurisë. Po, pikërisht kjo është. Po. Po, pikërisht ajo ishte pyetja.
angazhimit të ti në eskalimin e situatës së sigurisë në Ballkan, flet qartë edhe takimi i Radojčić me mandatarin, personin cili do të mandatoj themelimin e qeverisë në Serbi dhe njëti ishte në bashkëpunim të ngushtë në vazhdimësi me Radojčićin kur ishte drejtor për... Po, bëhet fjalë për Gjuric, apo? Por nani? Bëhet fjalë për Gjuric. Po, bëhet fjalë për Gjuric, të drejtori për zyren ashtu quaj të për Kosovën, i cili, si që e ju kujtohet edhe juve, kishte një marrëdhënie të jashtëzakonshme të vazhdueshme me Radojčićin, njëherë ishte nën kryetari Lisës Srpska, por edhe kryesuesi aktiviteteve, të gjitha aktiviteteve të Lisës Srpska në veriun e Mitrovicës dhe në gjitha komunat ku lista sepse vepronte. Zotë Elizi, kthehem edhe një herë tek informacioni të cilin e keni bërë publik përmes një statusi në Facebook dhe tashmë po flasim me të lidhur mbi të në fakt në këtë edicion. Kur po flisni për për bërjen e këtyre grupeve atje që sipas jush i ka rekrutuar terroristi Radojčić, a ka përfshirë dhe kosovar sipas jush? Patkësisht ka edhe përfshirë të tjerë kosovar, bëhet fjalë edhe për tre të tjerë, në fakt dy kosovar dhe një maqedonian janë shqiptar, dhe të cilët autoritetet e Austrisë i kanë ndaluar dhe i kanë intervistuar, madje nëse nuk gaboj akoma janë në mbajtje, dhe gjithashtu neve kemi alarmuar autoritetet e Austrisë edhe për këtë rastin e përfshirjes së këtyre pesë personave për të cilët besohet që në vazhdimsi kanë pasur lidhje përmes personave të cilët kanë pas aktivitete të ndryshme në një xhami në Vjenë, e cila ishte, mund të them, një kohë të gjatë edhe në survejim të autoriteteve të Austrisë, dhe nga kohë dyshohet se janë marrë të gjitha instruksionet për organizimin e këtij sulmi i cili kishte ndodhur me 2 nëntor 2020 në qendër të Vjenës. Hajde ta bëjmë pak më të qartë këtë formën e organizimit të këtij grupi terrorist. Pra, Radojčić nuk ishte në kontakt të drejt për drejt me personat shqiptarë të cilët janë të inkriminuar në këtë rast, por tentante që ndikimin e tij të ashtri përmes imamve apo përmes organizatave bamirse, nëse mujna me qenë këtë pjesë pak më saktë. Jo, personat, 5 personat të cilët janë të angazhuar, që janë nga Serbia, nga Komiteti Musliman, kanë organizata humanitare që veprojnë në Austri, dhe Radojčić i ka angazhuar dhe mbështetur financiarisht këto persona dhe këto organizata me burime që vinë nga... A dijen emrat e këtyre organizatave? Po, në fakt dijen, por në këto momente nuk kisha menduar që mund t'i ndajmë me publikun për shkak të një përkjekje serioze që janë duke bërë autoritetet e zbatimit ligjit, jo vetëm në Austri, por dhe për te isaj, dhe ndoshta në një moment të caktuar sigurisht që së bashku do të mundojmë që të elaborojmë edhe informacione, por që në rastin konkret për shkak alarmimit, sidomos pas shqetësimit që ndam së fundmin në Facebook, ndoshta është e vështirë, por ajo që mund të them, duhet përmendë një fakt se është edhe vetë një përfaqësues i cili së fundmi ishte përfshirë në mediat tona, bëhet fjala për nën kryetarin e Ligës Arabe, e Ligës Muslimane në Evropën, Niazov, i cili kishte bërë një vizitë së fundit dhe që ka marrëdhënie të drejtë për drejtë me këto persona dhe pashtu kishte takuar Radojčićin në Novi Sad në kohën kur kishte zhvilluar këto vizita në Ballkan. Niazov ishte, po flasim për të njëjtin person i cili para disa vitesh ishte edhe në vizitë në BIK. Po, Niazov ishte personi cili kishte vizituar Ballkanin nën emër të Ligës Muslimane Evropiane, si nën kryetari i saj, e që në fakt ishte kryetar i Komitetit Musliman në Rusi dhe njëri ndër personat më të besueshëm të Putin, i cili kishte shërbyer edhe në organizatat të zbatimit të ligjit në Rusi, ishte përfaqësues i dhomës, ruse Duma që në mirë në ryshe dhe njëkohësisht kishte disa aktivitete të ndryshme që ndërlidhen me këtë person dhe aktivitetet e tij në shumicën e vendeve ku ai vepron. Zotri Elezi, po Jona? Po në fakt tashmë janë dënuar 2 nga 6 personat e gjykuar lidhur me rastin e sulmit terrorist që shkaktoi vdekjen e 4 personave në Austri, pra më 2 nëntor të vitit 2020. Zotri Elezi, a dihet nëse këta kanë bërë ndonjë ndërlidhje para trupit gjykues me këtë që po thoni ju me strukturat të financuara nga terroristi Radojčić, a është përmendur ndonjëherë apo ndonjë organizat të cilën supozohet që ai ka sponsorizuar?
Absolutisht, pikërisht bëhet fjalë për një organizatë të cilën e kanë sponsorizuar nga aktivitetet qoftë kriminale apo nga gabime financiare të shërbimeve sekrete ruse serbe, dhe kjo organizatë vepron edhe sot në vende të ndryshme të Evropës dhe kryesisht në fokus ka rekrutimin e muslimanëve e sidomos nga komuniteti. A vazhdon të operojë edhe në Austri kjo organizatë akoma? Po. Kjo organizat operon edhe në Austri dhe operon edhe në disa vendet e tjera, në Gjermani, Holland, Belgjikë dhe në Balkan. Në regull, të falimderit shumë, zotë Elezi, për të linë në drejt për drejt, e vlerësojmë kohën të ndësit do herë. Falimderit, urojmë që të kemi pasur mundësi të japim informacion të dura në këtë kushte jo të mira. Falimderit, e vlerësojmë. Falimderit shumë me Stiklan Kosovës. Atëherë, për pak qaste, do të ndryshojmë temën e do të rikthejmë me blokun e fundit për këtë edicion, ku do të flasim për botoksin. Sa është i mirë, është i keq, a është trend, dhe gjithçka tjetër rreth tij e kuptojmë përmes materialeve në vazhdim. Shihemi pas pak.
Do të flasim për botoksin, me neve në studio është janë estetistet zonja Linda dhe Merve Nebiu, përshëndetje. Përshëndetje. Gjithashtu e kemi edhe këngëtorën Bafte Shala, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Mirë se keni ardhur në klan. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Në fakt, shumë kush do të pyeste tash çka është kjo lidhje, a punojnë të trija të bashkë apo a njeheni, por ne në fakt Baftën e kemi thyrë me një arsye të veçantë. Bafte e di që kohëve të fundit ke dal mbase në një kontratrend. Je nga ato njerëzit që ke vendosur që ti heqësh këto intervenimet si botoksin apo fillerin. Na trego qëndrimin tënd, pse ndryshove mendim? Po, pa se cila kemi dëshirë të eksperimentojmë edhe të bëjmë diçka që do të thotë të jemi më ndryshe se tjerat, ose të jemi në trend me kohën, kështu që edhe unë isha ndërto që provova fillerat, provova botoksat, ja që e heka qefin, a dëshirën e mua dhe që po ata, tu marë për asyri që jam person publik edhe do e mos, do të të imponohet tjesh pak më e kuruar, pak më do të të ambash vetën, kështu që erdhë momenti kur në një farë forme nuk univa mirë me vetën, edhe tu e poa që se cili nga njerëzit, nga shoqëria, i ke bë më shumë, i ke bë, i ke bush. Qka ke pas vrejtjet e ftyra jote në kuptimin që pasi i bërë me filere, me botox, vendose me hek? I po është që do të disa gjëra i po ata më të exageruara që duhet, sepse ai qefi madhe, ajo dëshira madhe të do të nuk ungisha, kështu që vendosa t'i largoj, edhe po është që dita ditës femnat do të thotë çdo herë po nisin të jenë vetvetja dhe të shkojnë nga naturaliteti. A të ka ndikuar edhe komentet për me largu? Komente kam pas shumë, po nuk jam njëo që mirna me komente, thjesht veçandina mirë me veten, kështu që kjo është arsyeja që i kam hek. Pa tjetër e kemi një profesioniste të fushës dhe do të me pyt pa tjetër të cilat janë trendet. A keni rastet të tila kur vinë klientet dhe vendosin të heqin ato që i kanë bërë? Po, është e vërtit që gjonat ekstravagante, asun si profesioniste shëndetësore nuk i preferoj. Zakonisht edhe në moshat e hershme, nuk i preferoj as me i leju, me i bo. Me gjithatë unë jam mundu edhe më doj apeli me bo që vajza du të me kom pak ma të pjekona. Filiri është diçka që të plotësën, tja vetë besem, po nuk duhet më bonë në masa ekstreme. Zakonisht e vërtit është që kryohet si kur është një thanje të fileri dhe të tatuja që më janis me bomo nuk ki më nalë, është i njëti sen se kanë qef qdo dit ju do këtë ju mësohet syni pacientave me qatë. Po am një lyp, diçka ma bukur, po nuk eshe që është të e prik gjithë dit ekstremin me durë të veta. Kështu që duhet më konë shumë me pasë dhe vetë besim të vetja, është në bitë gjitha, jenë disa ndërhyrjet vogla që unë preferoj me i bo, dikush i ka buzë shumë të vogla, është e nevojshme me i bo, jenë disa konturat të tyres, po jo me mri deri në ekstrem, edhe jo në kohë shpesht. Duhet me pas një afat kohor një ana me tjetrën, mbi 6 muj që fileri par mu shkri se filerin e rigeneran. Ndërhyrja e dytë, në bas pjesës herës par, e rigeneran edhe një pjesë nga filerin betur që ka me të herën e par. Bafte, kure po, ose a e mendove me një moment se o që ta shë kom prek ekstremen, që shta dhe linda marët? Jom një tip që i marë gjanat shumë spontane dhe në moment, dhe të thotë nëse dhe të thotë të më tekat me bo filar në këtë ras, masë jështë tema ose botox, atëherë zgjohëm edhe dhe të thotë nuk jom një që bëj një datë ose një termin caktumë dhe shkaj. Dhe kur erdhë koha ose momenti me i hek, vendosa atë për atë, dhe të thotë e hupat vetë besimin edhe nuk undisha mirë me vetën se e shisha që e kom të pru. Do të thëtë nuk unë isha mirë edhe kështu që vendosa. E qysh është kjo procedura mi hek edhe qysh hekën ato? A i lenë veç një kohë dhe i resat shkrien apo është... Për këtë mundet me folës e të cientja, po... Gjdo hyaluronacid dhe ka edhe një shkrers dë vetin. Është një anti-hyaluronacid, hyaluronidaza, që përduret për me shkri fillerin. Botoxin nuk ka diçka që e shkrin, është diçka që du të më konë shumë preces kure i njektan, se nuk ka diçka që e shkrin botoxin. Në qatë mënyrë që shnjektohet, në qatë mënyrë ajo mbetet. Do me thonë, nuk ka një diçka që e shkrin, kurse hyaluronidaza
baza e shkrin fileren, shkojnë deri në 3 javë, deri sa të bjen krejt në zero, po unë, si esteticien, dhe si fushës mjekësis, që ju zakonisht i thon vajzave, mos e kalojnë limitin që me fut edhe një antifiler për me shkri, se ajo kur e shkrin, nuk e shkrin veç herën e fundit që e ke bo. Ajo e shkrin komplet. Krejt punën që është bëma herët. Krejt punën që është bëma e filer. Po, kjo fileri botoksi janë dyqysh, ndoshta stacionet e fundit, edhe ma të shpejtat, kuptohet, ma efektivet, po mirve kësha pas që me më fol pak për para se me mritë qëto dy pika. Çka duhet me bona? Qysh me mbajti kurën? Unë edhe me një... Mësë me shku direkt të... Unë edhe me një intervjis tjetër e këmë cikë që ma mirë shkoni njëherë me skin care edhe pak ma shumë na i face massage, diçka, për me bo, mi dhonë ftyrës vetë, o përden konstrukt, se normalitikisht kur masiratët ftyra, merë pamje, molzat, shumë theksohen, po është procedur që lipko, edhe nuk prese, nuk kanë durim, për arsye që nuk kanë durim, i drejtohen filerit, botoksit, po ne nuk është që jemi edhe shumë kundër, se vetëm më steprohet, normal, në soza normale, bën, ama nuk është që jemi kundër te primet. Ndoshta, dhe shumë herë ndikon ajo këmgullja e pacientit, edhe do të thotë, nuk më ka pëlqy kur një doktoresh, ose doktoresh estetike, çfarë do të shtjetë, do të thotë, nuk e ka ndalu për shembull në këtë rast, po du molzat më shumë, më thonë për shembull bafte. Ka thonë mos bë më shumë. Do të thotë, nuk më ka thonë, e ka këqyrën në financiare, kjo do të thotë që nuk më ka pëlqy mua dhe shumicës pe i femnave, do të thotë, nuk më ka thonë që ka dalë si shumë i ki, po në regull është, do të thotë, ndoshta edhe kjo pak ka ndiku që... Djedete ajo më madhja. Po, edhe në, do me thonë, falë që bëndër prej, që kjo është që nuk ju thonë, që pokallëm e një fazë tjetër, edhe të pretë, do me thonë, tjetër që për devijan filere, pej më bisasis, po migranë në zonat ndryshme. Për shamull të buzë, delin pjesën gati të huna, e ka rraste që ju mbrinë, molza duken tepër, të është shumë a mirë, bëllas punën tonë, mos me mi aprish etikën, është ma mirë mi thonë qëre, unë të këmë pas klient ty deri sët, këtë këmë bo 1 ml, 2-3, po në konstrukt ftyrës tone, nuk tolerohet ma shumë, shko ku dush, unë e jo, se ne e sërë pytin ku je bo, jënë bo të folit e linda, edhe të ki me mori ma shkeq. A pa të ti faj që se detektove vetën që e kete pru, a jelen faj në këtë rast personit që t'ka injektu edhe që s'ka fol, të me tonë nëse do ma shumë. Tamon si e cek i linda, do të thotë fileri dhe botoksi janë si tatuja. Edhe si droga, më varësi këtë janë. Do të thotë, sa ma shumë që të bënë në tatu, do të nuk ngijash. Ka edhe unë e kam trupin tim edhe, do të thotë, ja kom njësë edhe një, i kam bo dhe në 5, në 6, kam arrit. Edhe të rasti i fileri, do të thotë, sare kam këshirë vetën, ka dalë se qëtu kam nevoj. Halo, halo. Do me thonë, kur nuk jam ngi. Edhe, ma ndi kur kom shku, apo danë, okej, ti bëjt, dhe thot, nuk ka qenë ajo këmgullja e doktoreshës që ka dalë që ta mon e kjo se dishka tjetër. E vërtitër. Që atë jenë rostet matë vogla që ju i keni trajtu, ose që e dini që kanë përdor filera, qoftë dhe botox? Për i cilës mosh fillojnë të na? Të na ka kërkes edhe 17-vjeçare, po unë klinikën tam edhe pëse është media publike, unë 17-vjeçare nuk i pranoj zakoni, 17-18-vjeç. Nuk thonë, akuma edhe pëse nuk është mo adoleshente 18-vjeç, nuk është mo e vogël, është e vedishme, unë e zakonisht edhe pranojnë, mi pranojnë vetëm nëse e bje prindje vetë. Për shkak që është një moshe vogël, edhe kërkojnë... A i bim prindit vetë? Kërkojnë mu bo, po, ka ndodhë që nana e ka pru vetë qikën, po, unë i kom kaldu që hera e parë që kjo përbën të onë, një ajap një loj dosje, që është hera e parë dhe pa i bon një vjetë, mi bon diri ku t'i bën ajo në 19, unë e mon nuk e punaj. Nuk është, dhe më thonë, nasi mjek edhe në betim të Hipokrati të regojmë që nuk duhet me shiku aty vetëm anën financiare dhe vërtit është kjo që baftja, po e thotë që doktoreshat nuk po e shikojnë edhe qatë se mjekësia u bo pak punë financiare, po duhet ka pak edhe pacientit me ndërhy, unë zakonisht edhe ju tham, nëse isho që është shumë e nxehtë, e kuptoj që pacienti është u kalu një fazë depresive zakonisht, kur kërkojnë me ngull me boni ndryshem, e ju tham që sot nesër nuk kam termine se ti donë me pritë prit deri mas nesër, për shkak që pacientat zakonisht kërkojnë vetë në qatë kohë femra. Do të kjo lidhët me gjendjen emocionale dhe me ndore të në. Po. Bafte, kur e ke bu ndërhyrën e parë, qëfar moshe ke qenë?
Ndërhyrjen e parë e kam bë para, me thonë, para 6-7 vjetë. Do më thonë, i kam pas përmi 20 vjetë edhe kam qenë e vedishme. Do thot, dul fillimi, do thot mbushja e buzve, vjelerave, edhe me nëzispritësha me shku me imbush, me bo ndryshim të vetja. Kështu që... Pa, ke marë rekomandimet ti, la shfare, po i thot edhe Linda, që do të me prita, që ka shku o derit, vjen hera tjetër, apo diçka e tjil. A kanë tentu me të eduku performën se qysh trajtohen? Po. Në fillim ka qenë kretë ndryshe, sepse kanë qenë 2-3 qendra estetike, edhe ndryshe kanë qenë rrethonat, edhe ndryshe të ka pritë doktoresha, tash janë bo, si e cek i Linda, shumë edhe tash po e këshyrin më shumë anën përfituse se sa produktive. Ta pës edhe mirëvën, sa i përket atyre që aplikojnë botoxin dhe fillerin, jetojmë gjithë këto dhe dim se qka flitet edhe në ambjente ju, jashtë a medjave, jashtë a televizionit, e dim që shpesh flitet që edhe njerëzit jo profesionist si frizer ka të aplikojnë një gjatë tjilë. Po, edhe unë e që dina edhe prej inspektoriatit edhe prej Ministrisë Shëndetësis që shi të lerojnë, nuk kanë kur farë kontrole, nuk ka kur gjohet që në salon që aty feniratet, grimohet që aty injektohet. Që kjo më befasan se... Bosë në këtë rast, kur nuk është edhe higjena durë, se normalisht në një parukerismë në konë higjena e një... Higjena nuk është e duhur, as stafi nuk besoj që mëllet me konë profesionist, se mëllet... Qëllat jenë pasojat që mëllet? Pasojat mëllet me paralizuna i nerva, diçka, po ma shumë për kitë pjesë mëllet të regu Linda, se dinonë në mjekësore, ma shumë... Pacientet cilat e kanë provu dikun tjetër të zëmë të frizir katë aplikimin e botoxit edhe fillerit edhe mande e është dasht. Po, ka shumë raste, sidomos mbledhja e buzëve qelb është 90% e rasteve që vinë. Nuk është veç të frizerkat, nuk është veç të salonet, po është që edhe ka edhe qendrat estetikës që mirë mbajtje mbrenda qendrës dhe personit që punon mbrenda qendrës nuk është personi adekuat. Duhet me qenë paktën një shkollim i lartë i mjekësis, që me ditë nervat e ftyrës, muskujt e ftyrës, buza është krejt muskull edhe ka shumë nervat pjesën nalë që të... A mi aftar një trajnim për të aplikuar botoxin në fillerin? Unë ka, jëmë njëtë në kohë në dy fakultetet mjekësore, edhe trajnimet jashtë vendit nuk i kom dalë korë. Dë më thonë, kam ri me, kostot jenë shumë të naltat, trajnimeve, me një trajnim kërkush nuk mundet mu bo profesionist, absolut heqë. Nështë ta trajnimet e para duhet veç mi majtë në men, ose me fillu me naj familjarë të anën, se për ndryshe të me fillu me një trajnim, me hapë një qendrë të estetikës, maspari ki me dëmtuve. A i keni fillu me mervën trajtimet e para? Jo, jo, me mervën si kom fillu, një kom fillu. Jo, se mirva është tip, qatë të lip, qatë të klejët të t'jo, edhe qatë nuk e më... Ka me najtë me dy shkrica. Një shkri, një ngri. Okej, duhet apës baftën në industrinë që kjo i përket, në showbiz, a janë krejt bome? A ka dikush që s'ka bo intervenime? Me plët kuptimin e fjales, mund dhe me thonë që 80% po, 20% jo, përshkak që skena e kërkën tjesh. 20% ku ka shumë? 20% jo, 80% po. Po prap është përqindje madhe. Po, vesh nëse ato do të jenë në një moshë të re edhe ende nuk janë mushë. Ska nevoj, po. Nuk janë mushar ose ska nevoj, sepse me ju kërku fëtët e para sa vjetë, do të dalin ndryshe prej tash, po keqë nuk e prap. Edhe mashkujt? Edhe mashkuj, edhe mashkuj, ka edhe femna, përshkak që mu më dohët edhe për diqëpëri të jam live me të, edhe të flasim për këto tema, ani pëse nuk e cekin në për media ose televizione, kjo është realiteti. Po, një shambull tjetër në e ke apti baftit, e s'ke pas komplikës e për fillimit, ke të regu që ke bojë intervenime. Unë ka fillimit... E pëse edhe kolegët të tu nuk flasin hapur për këto, sepse ajo është gjithë që shihet. Një zakonisht një shojnë njerëzit dhe si që thetë vetë, egzistojnë fotografit më përpare dhe tash. E fillimit botuk si bojë ndalimet, më dhe. Po, shumica ndoshta hupin vetë besimin pej komenteve, si shta, prej fjalve, prej lafeve të shoqnis, kështu që unë kam qene hapër që nga fillimit dhe kam pranu që a kam bo, edhe po vazhdoj, edhe kjo është arsyeja që e erdha me tregu që po filloj me jek dal nga dal që për me përqu të shikuosit edhe të këfemna që ju shdoher ki me qenë
artificiale, me thonë, kështu shkur të shqip, jesh do herë ki me qenë me filera botoksa, kështu që ne po shkojmë po plakemi, po pse jo të mos... Plakemi dhe njësisht. Po, kështu që kjo është arsyeja. E çka ndryshoj të te, edhe tash, qysh po njësh për moment, a mbush edhe besim prej filera dhe tash, i le këtë pun, apo qysh? Çka ndryshoj? Deshta me këthyja të baftën e para disa viteve, qysh ka qenë e bukur, edhe... Tash edhe filerat normal që dëbojnë të bukur, po deshta t'jem paka shumë vetë betja. Qysh po njështë? Sepse e provova he ka atë qefi, në disa vjeqarë me mbushje, kështu që... E qysh po njështë tash? Mirë, për disa e kam heke dhe vazhdoj t'i heke që mirë po ndina. Edhe për dokësh. Ginda, a ndodhë që t'vinë shehu razi politikan, njerës të showbizet, që mështë t'i shuajnë të tjere duke i bërë intervenimet? Po, ka shumë prej showbizit që unë i kam... Faktikisht, unë me showbizin e kam lidhje familjare në shumicën e kohës, për shkak që babi em ka qenë muzikant, edhe me shumicën e këngëtareve të kohës babi tem, unë kom pasë kontakt. Që po besoj kanë mirë. Po, jenë rritë, jo, edhe unë jëmë rritë me ato, po edhe ato jenë rritë në familjen tem, kështu që ka shumë prej showbizit që kanë ndërhyrje, po nuk dojnë me i pranu, së do mos generata e babi tem 58, 9 e përpjet, shumica kanë ndërhyrje, s'kanë qef mi pranu, mund pëlqenjë generatat e reja që po dojnë me pranu nëse ka një ndërhyrje, nuk është ndërhyrje kirurgikale nëse i ki bust, molza, gjollani, ndi qka të punume, po ka edhe prej politikës që s'kanë qef. Bine, edhe ka politika? Kam edhe prej politikës që s'kanë qef. Ashtë një që është ta personaj? Po. Meshkuj? Unë me meshkuj faktikisht pritoj shumë me punu. Në rol, në herë punoj me meshkuj. Se pritoj me punu, pëse qa kena na meshkujt? Ju jeni haloma, kërnameli, të nëmë prisë drenë, në thujmë po, detajista se në femrat. Meshkujt jenë ma detajista, dhe ma të... Shumë ma detajista, po, në femrat jemi kështë të dëbome, që s'na pëlqen vetja zakonisht. Pa lynë, as dalim prej shpisë, të më dhe në prej sekundit par, e kena ato, po... A, gërkojnë ma shumë se femrat, ta zëmë? Ka kërkes, po faktikisht... Qëfar kërkesa kanë meshkujt? Kërkesa e meshkujve është rrudhat e balit, rrudhat e syve, kanë edhe kërkesja limon battle, po dojnë barkun me hikë, pa fitness. Oke. Shumica. Ka, jenë disa kërkesa interesantës meshkujve. Fljokët mi mbjellë, shumica e kanë kërkesën që mi mbjellë fljokët. Po flasim pak për barkun, se nash shqiptar tjena pak ma për tasë dhe kjena qef kështu shumë shpejt. Shumë u komentua, ka efekt? Jo, lemon battle nuk ka efekt ansor, është diçka shumë naturale edhe në përmbamje të ti shkruim rapa që ka një përmbamje të acidit të limonet. Acidit citrek? Po, citrek që na si personal mjekësor krejtve ju thujna për mu do pësu uj detox e që to tjerat. I përngjan uj detox, nuk është ajo fenomeni që për 24 orë të shkrin, nuk shek kur gjo për 24 orë është të pa mundur, se asë me operem për 24 orë nuk do pësohësh, po është banë formë reklame që për 24 orë e shep vëq një pjesë të vogël të shkrimjën që ajo e banë, kurse për 3 javë, limon battle e tregon s'o ka pas efekt. Baftet e format trupore i mbarë me fitness apo me limon battle? Format trupore i kam genetike, i kam do të lindura edhe nga natyra, kështë që falenderoj Zotin. Mirë po, ja marë edhe herë pas herë me fitness, ja që kohës fundit kam vendos të vrapoj në parkun Gërmia, edhe jëmë të e po dalimin që qenë ka më mirë natural, me ndrejtë shftyren, ajri poster, do të tëtë uje, sësa me filera botoksa. Okej, bravo, në reflektim shumë i mirë. Reflektim shumë i mirë. Ta është na i përmendëm pak si përfaqësisht, po, politikanët, njerëzit që vendosin shpesh për fatet e njerëzve, i kemi përgatit një listë tyre për me pa ju si profesioniste, sepse neve ka njerëna dukët që kam bo, por nuk kemi të tilë, dë njerë edhe shkruat për gjërat të tila, kush ka bërë, apo... Vjosa Asmani është me kirurgji plastike që ka heqë zvoglimin e luksit që ka bërë. Me sa i dionë e ka bërë në Turki, sa... Ultimi famë shumë që komentu shumë i sojnë Turki. Komentu i kushtu shumë krejtë. Po, për ftyrë nuk e kom... Unë klientë nuk e kam Vjosa Asmanin. Oke. Në ftyrë nuk kom pa që ka diqka të bëme, prej ofër ka ku që nuk e kom pa, në është Se, që a i rrë dhe me bu para zgjedeve? Jo, para zgjedeve nuk konte unë. Kështot, personalisht nuk jena taku prej zgjedeve. Kështot që, ju sa të moni mundet me pas, na i
botox pak, po... Mundet me pas pak. Nai baby botox, po, mundet me pas. Baby botox i bie në balë, këtu, a? Po, në balë, po. Mirë, ndonjë koment tjetër? Jo, busi ka në... As rekomandim? Po, pak mi andoj plakjen, e rekomandoj së rësyrë politike. Si e kështë ndarë plakjen? E rudhat e syve pak me botox, ama botox, jo baby botox, se është mosh diku 40, qush e dion. Po, kryeministre? Jo, s'ka kryeministre pas. Nuk ka ndërhyre? Jo. Ma e kështë rekomandu diçka? Apo i bukur vetë kë? Nashta ka pak të syve, ka me orë puna në biferoplastik me hi. Edhe njerë? Edhe njerë së të gjohat? Ashti ka pak të syve. Blefaroplastike, po. Ka pak të syve dhe hunën, besoj që du të me pasë edhe problem me sinusen. Kështu që kisha preferu me ndreqë që mos me lion vetën. Me marë fryma mirë. Me marë fryma. Puna të zbukuran. Dhe që ka që të zbukuran. Ok, shkoj me një foto tjetër. Se di pëse më dohet që e ka frizurën matë mirë kohën e fundit. A për fenerat flokët, a i ka mbjellë pak? Nështëta ka përdur PRP. PRP-a ti rigeneran flokët shumë, dalin flokët e reja ndërko, se kom pa qelë asë një ditë në parlament që me ditë nëse i kishë mjellë flokët, që do është mi hekë krejt komplet. Po në basë kësoj fotografie, po ma kujtënat Benjamin Button, po dohet ma i ri se sa kërë e njohem. Po. Sidomos zonën e ballit edhe të syve, mimika është... Po ndërsta është edituar me kjo fotografi. A ka gjëra se po duket shumë zyrtare fotografia dhe... Mundet më kone dhe... Pas edhe mund tjetë edituar me pak. Dhe mullëzat ko gjatë mira i pas të. Gja u kone mullëzat mirë. Mashallah. Mullëzat mirë i pas ka. Po i bim sysh. Vlora qëtako? Vlora ma merë mena që gjithë është të full bash me mimik, me vetë la për tjetë, për s'ka mujtë me që rrugën. Që sa i kanë shku vetë la të manaltë, s'ki ka bo për. Do të thotë që po dyshan që? Është që të po vrejët që ka botox. Ka botox, ka mullës. Nuk u ingritët bali fare, është të full me balin, po s'po i funksionan. Okej. është bali ndalu, me dhe zona e syve, po kështu të plakjen... Ministrja punëve të jashtme, Donika Gërvala, Shfarc. Nuk po më duket që ka diçka, Donika Gërvala. Absolut. Mirve, se më duket e kisë syrin pak më të mbret. Jo. Gatje. E Vlora, mullëzat, po, sheshen ato 100%, po. Do të të dhe njerë, për kanë dyshove dhe qka? Te Vlora dhe mullëzat. A na e këte në njerë fotografi në lutëm të Vlorës? Që di që nuk e vrejti, Linda nuk e këqyri, po... Po shijet mullëza, në tjetër është ko gjatë dominante. Da këtheve në temë. Linda po më do këtë pak ma e rezervume. Linda nuk është shumë realiste këtë të ftyrat publike, kërë dje puna mi thonë në media, po ne ja u thëmë drejt. Po me sa mbaj men, do të thëtë të konë simpatizante e Vlorës, unë personalisht, Vlora i ka pas mullëzat edhe para hapjës të qendrave estetike. Po nështë, ka mujtë mi... Ka pos dvetë, apo të bomi? Ka mujtë mi bua dhe... Vjetat. A, dvetë. Ka qëma. A kena mundësime pos... Nështë andodh pak edhe të pozita, ose highlighteri, make-upi. Po vreja që është pak edhe prej make-upi, po një 0.5, një mililiter ka mujtë mi bua, po ju edhe shumë me të pru. Êshtë syrë publike, po nuk e ka të pru shumë. Nuk këtë originalje, po. Nuk këtë originalje. Nuk është që ka dojë prej originalitetet. Mirë, shkojmë tutje. E komentatëre, po, është deputetja e LDK-s, Doarsa Kica. Është e rinë mosh, Doarsa? Doarsa një baby botox, po vrejët që e ka në balë, pak të shkëllqimit, po ndërkoha dhe pak pjesën poshtë syve e ka. Dëmë thoni, jo krejt poshtë, po anash e ka të ndalën, për shkak që ka qesh shumë, po asë një rudhë nuk e ka. Okej, do të thëtë, momentet kër na i vrejmë, ndërhyrit janë aktualisht kër qeshin, apo kër bisedojnë me antë të mimikave? Po. Ose kër bëjmë nervos? Po, rudhja e balet nuk egzistan. Mirë, atër e kryetari LDK-s, shefi Doarsës. Mirëve? Së më duke që ka diqka. Së më nuk, po më duke që ka diqka. Kjo nashtë e trajton fëtyrën me ato masajra që të ati ma erët. Ose po, skincare-a mund me bo tretmanet fëtyrës. Nuk kanë shumë gojde? Po, për mu plak.
Po më duke, diçka qeveria jo në që ka shumë gajle mu plok. Po, pak më duke së qeveri. Nuk është në qeveri, Lumire. Na është la për qëtë arsvi dhe për mua atë i ri. Po. Ok, shkojmë të tjetëri. Lumire spat, do me thonë. A, që të mujna me pas diçka. A e dirin nga? Menaj. Kritikoj mervja parë se ta s'poshtë realiste. Ka botox. Ka botox? Ka botox edhe vijat në zolabjali ka të heqëna. Cëllat janë ato vija? Ka gjo shumë se qësa pak këtu i vrejën pak kamerat i nëzirë krejt defektet, këtu i vrejën pak ndërso në realitet i ka halja ma pak. Ok, interesant. Ka marrë aprovimin nga mervja? Nuk foli më. Qashtu është. Oke, a kemi dhe një foto tjetër mirë dhe du të abalje? Po, du të abalje për vreja në bust, qini, gjollajnë. E prizrenit është, e këmë cekë si për tajnën, që këmë sënë shpirti bashkë vendostit. Shpirti bashkë vendostit. A dhe thotë që ka ardhë dhe kjo të bashkë vendostjave, që mi bo? Nëse nuk ka dosh dikush prej fytyrave publike me bo reklam për mu, nuk kam drejt me komentu kërkan. Po s'pe më hanë faktin, që ka qenë të jo duda? Ka pak botox, ka dhe pak filler. Sa për qenë ja ke vendos botox, sa filler? Si kam vendos. Nuk i ke vendos, po për ndryshë është definitivisht një prej zonjave shumë bukra që i kena posë studijin. Po, kemi pasë mizafire dhe me dërtetet dhe kështu nga afer. Shumicën e politikoaneve i kemi shumë bukra, gjitha janë të thuj se me dërtet, kështu janë bukra të gjitha dhe të menqyra, dhe ljumna që i kemi. Po kemi tash edhe skenën e nxet që është këngëtare, që gjithdo herë, kalojmë në atë pjesë në skenën e showbizit, Dafina Zeqiri. Dafina është e dyta e treta herë që po e komentoj, është e bukur edhe vetë, ka qenë e bukur edhe kurs ka pas ndërhyrje plastike, por Dafina ka gjë shumë, bile në disa fotografi, do t'i postoj në Instagram, e kom vrej që bus të Dafinës kanë marrë një devim këgjat madhë, edhe nuk janë mu ato bus e bukra si kur në fillim kër i ka bo. Filleri duhet mu bo, po në kër e shohim që po migran në asti profesionist njekësor duhet me shkri, me lonë, në diku tri avë një muj në zero, pas taj me bo pjesën tjetër. Do të kamën si edhe këto deformimet që ndodhë mu sa mu. Dafina këtu pak e ka fotografin edhe të editume, kurse... Po edhe diçka një fakt, huna Dafinës ndryshon dër vite? Po, ndërku po kërkojnë me mbush pjesën poshtë hundës dhe pjesën lartë. Përshka këtë ashti që ka vetë huna, zakonisht, po kërkohet më mbush naltë ose poshtë. Dhe të thëtë një regullim i hunës pa operacion? Pa operacion, po. Ndërsa Dafina e ka bu para shumë kohë e operacion. Dyhere ka bu. Po, dyhere ka bu. Okej, mirë, kalohem të dikush tjetër? Genta i smajli. Genta ka pak diqka, po diqka shumë pak. Molzat i vrejan që i ka pak. Pak? I ka. Genta gjithë i ka pos molzat edhe. O balin? Gjëllojnë. Jo, balin nuk, balin edhe sytë, ndoshta balin që nuk po e vrej, sa është mimika e zhvillume, po sytë nuk po jasho që i ka me botox. Përshkak që rudhat e syve, këgjo shumë që të fotografi për i vrejnë. E, bafëja, s'po duko që e ka edhe këtë pjesën? A kam drejtë edhe unë me... Po pa tjetër se... Të këtoj me një një një. Jo, të skena e showbizit ashtë përshi se... Ndështa i ke po live edhe dhe të gjendë po vitet që të kam po. Unë e gjendën e kam po live, muj me thonë përveç mundu të me pas baby botox, se nga molzat i ka pas zdo herë, dhe pjesën e gjëllajnit e ka pas zdo herë. Po hunën e ka pas një tëmë? Hunën e ka... Mduket e ka të bome? E ka pak shkurtume. A mo gjendë ta pristi ka dojnë në skenë është... Këngëtori e vetë me që të prej për në kohë nuk onë e bukër. Kur s'ka ndru? E shot detajisht, po më duke që hunën e kam e një devijem në anën. Po duke të pak shtot? Po, në anën e majtë, kështu që për ma shumë nuk po e shot që ka diqka tjetër. Kalojmë të të kusht tjetër? Dhurata. Jo. Jo, tajna. Tajna. Jemë bosi motra. Qitë në dhe vjeletën. Mire kanë. Tajna ka qenë e bukur edhe kur ka hi në skenë. E bukur është akoma, ka gjollajnin e ka, busti ka, molzat i ka, hunën e ka operacion. Baby botox vrejot që ka nështë edhe botox taman.
Pofte, bukurinë e kene në gjaka. Tajnën e kam edhe familjare, kështu që për nga trupi e kemi me të lindon, ndërsa nga anë aftyrës edhe kjo, do të thotë, ka bo ndërhyrja, shka dhe vrehet. Nuk i ka që din ekstra. Me që e ke familjare një nga fëmiria? Me që e ke familjare një qysh vogël? Po, e një nga fëmiria. Qka ka mujtë me bo? E ka bo hunden, gust, edhe gjollajnin. A ka qenë e bukur dhe parabrakisht? Po, shdoherë. Shdoherë ka qenë e bukur. Unë thashe, kemi me të lindur, ne kemi me gjene, pavarësisht që mediat kanë fut fjallë dhe komente negative mes njëra tjetrës, unë vazhdoj të respektoj dhe të adu si familjare. Bukuria është relative, fundja. Çdo femër e ka bukurinë e saj, karizmin, gjitha, ka shumë tipare për posë qenunit e bukur. Madje, madje tash me drejtë kronit ju përzi se ka njerë me të qenit edhe përna përzi. Qështu me u dok njët me njëna tjetërën, a ku është gabimi, krejt njët po doken? Kërkes e tyra është me u dok i pëlqen kolegja, zakonisht, po. Po përdurëm produktet e njëta, teknikat e njëta, kështu që... Zona e njët. Po ju shdo ku shka për masat e njëta të ftyrës edhe... Po filterat e rjetëv sociale sa ndikojnë, a ka njerës që vine bojnë një fotografi me filter? Ka dojnë mua prej modës filtere, ka një Photoshop a kështot me tamo. Po, po, a vinë për shemë me fotot të kuruara edhe thojnë falj, po du mu do kështo. Kështo, po. Ka shumë prej vajzave që shë vetën si në FaceApp, që i ndrejtë FaceApp i fotografit edhe vjenë po du fix kështot me obo. Leqen shumë të kushtushme dhe s'po di mos a me thonë, po jonë edhe ato tipat që se kam problem, sa janë të kushtushme, vetëm më udo këtë njejta, do me thonë si kërë me FaceApp, rrinë të në kohën solarion me marë në gjyren, e vinë të në kohën me bo filera, përvecë. Kalujem të Elvana Gjata. Elvana Gjatës me një video, ja kom po që i ka ngri sytë me pedofije, përvecë që ka botox, edhe operim duket që ka... Qëka është ajo metodë? A mësishtë të ke premiera e fundit që patë? Po, e pash aty në premier, e pash që po i vrejan fjet. Qa janë një dy fjet që vendosën këto, nëse s'gabin këtë formë? Po, qato, po do fjet janë fjet që vendosën... Qa po na jo? Ngrehen e syve edhe vetlave, ngrehen, do me thonë. A ka raste kër e mënët më këput fjet dhe me lëshu një nga pjesë fëtyrës? Po, ka shumë raste që lëshan ka raste. Për shumëll, Elvana është mosh e rej për do fjet, edhe duhet më konë pjesa këtu ma lëshume, si kur... Për 1045-50. Luana Vjolca. Luana Vjolca në kom komentu njët me Edonën. Kë? Edona James? Edona James. Edona James është bërë ka herë e kur po e këqyri në fotografi edhe ma e bukur se Luana Vjolca. Luana në live e pash tash një ditë në Tiran. Në ekstra molza ati ka diçka tepër shumë. Edhe boost ka ndalë pak prej normales. Po, vetë lati ka të ngritur na me botox. Ndoshta me ndjek shambullin e baftës, edhe kjo, me i hek ato që... Po, e kom pa të bora Zemanit që e kishtë shkri buzën lartë, komplet, edhe në disa fotografi, po i vreja që buzën lartë e kom më të holë se buzën poshtë. E ka shkri. A është ma mira, ma keqë? Ma mirë, po duke të shumë natural, shumë e bukur. Kurse, Luana Vjolca, hunën e ka së pëdi... Kaderi... Se krejt bret prizrenit, ave që pedenit që jam e prizrenit, a qka? Ave që pedenit që ka në artë të one. Jo, Kaderi nuk e kom bohen. Êshtë e bukur është, ka qenë edhe e bukur, ka qenë në shkollë të mesme të mjekësistë në gjuhën turke, me sa e maj menën. E bukur ka qenë edhe atëherë, pa bo kur gjo, po ndërko ka fillu me i bo boost, molzat, double chin, e ka shkri, e ka bo qinin, e ka bo jawline-in. Do të thotë e ka shkri në nofëllën e ka ndryshu, po thotë. E ka shkri këtë pjesën poshtë, me limon battle, po vrehat, se s'ko heq. Edhe Alba. Alba e Big Brother. Po, Alba, që kam kohar mas që di... A ka ndryshime mas bigut ajo? Po, ka. Qa ka mas bigut? Boost më ka ndukë shumë mandoja se mbig edhe molzat këgjo shumë mandoja se mbig. Okej. Mbrejt edhe këtë mbig, veç nisi milshu. O, kalujem të yle. Shpejt, se s'kemi shumë kohë. S'po më duke që ka diqka garant, botox ka bo për shkak të dilit e të migrenas, nështë ta. Migrenas? Po. Se vua nga migrena?
unë di që unë si profesioniste mjekësore e di që migrenën ta ndalë botoxi, edhe shumica e vipave djem e bojnë për shkak të migrenës. Po besi, është komentu shumë besi. Po vrejat besi, ka pak a pak. Qka pe vrejat? Po vrejat që e ka ndalë pjesën e balit edhe cyve kështot. Që sa shumë ka kesh, vizguja i ka kesh, si të pëkeshin pare. Po komentu edhe dhe qka tjetër, Rastina, qa po vrejnë atë në fotografi? Për jawline pak, po... Boost? Jo, s'po ja vrej, se kom këqyrë ma herët dhe ta ishë me vrejtë sa i ka pas tash. Portalit kanë thënë që ka boost. Zonë, përshjet që i ka të bomë. Jo, ka qenë prej aty në pa boost. A po a, jo s'ka pa. Po, nëse kënë djekë në për portokalli dhe këto ka qenë pa boost. Për bej se pas në këqyrë që asë. E neve dëve që në ki për para, s'ka për nëse gjëran. Nështë ta pak botox më balë ty, përshka që po full me balë, i profesionin, me full pak me mimika. Kur gjësë kom bo, heq, kështë që shvirë më nësh... Krejt natural, krejt mimikat për të punojnë. Po mimikat në punojnë. Heq, që pësëm tregoj, se s'po më vimë përgjohë, falim dirit. Pak botox, pak filer, buzve, mujna. Okej, vi me ekipin komplet, falim dirit shumë, shumë falim dirit që ishit sot bafte, falim dirit për sinceritetin, rral kush del kështu dhe flet për intervenime tila, t'lumët. Uroj që ta marrë mesajin vajzat. Falim dirit edhe në intervistat e radhës, kur do që kam e qene eftume, gjdoherë kam u kone sinqerta, gjdoherë kam e pranu realitetin që. Lumët, shumë falim dirit që ishëm e neve. Hello, ne jam si bafte, ja krejt drejt edhe shumë real jam. Veç po mdo për tinda pak. Qofë person i rëndam, qofë se është diçka për mu cek, si për mirë, si për kezë, duhet me thonë. Falim dirit shumë. Shumë falim dirit shumë impresion, vërshë vazhdimin shpërvendaj. Falim dirit shumë. Të ndërruar që kohës, ka që kishëm për sot kohë, që jemi nesër?